Prova test, prova test.
Zonja dhe zotrinj, jeni të lutur të zini vendet tuaja. Mirëmëngjesit të gjithëve. Të nderuar zoti Presidenti i Republikës, të nderuar drejtues të organeve qeverisës gjyqësore, të nderuar zoti kryetari i Gjykatës së Lartë, të nderuar zoti Ministri i Drejtësisë, të nderuar ambasador, të nderuar të ftuar miq, kolegë, të dashur studentë. Jam i lumtur dhe i privilegjuar të përshëndes dhe me së ardhë të gjithë miqtë në këtë sallë, i lumtur të shoh numrin e madh magjistrate të dalë nga hyrja të shkollës sot magjistraturës, të shoh kolegët e nderuar që kanë kontribuar me pasion për themelimin dhe funksionimin ndër vitet saj, që së bashku marrin pjesë sot në përmendjen e përvetorit të 25 të shkollës sot. U falenderoj plot ndjenjë të gjithëve që pranua ftesën tonë dhe shpenzoni kohën tuaj të çmuar bashkë me ne. Miqve të huaj, uroj gjithashtu qëndrim të këndshëm në Tiranë. 25 vjet më parë, sistemi gjyqësor u shtua me një institucion inovativ të arsimit juridik, post-universitar, dedikuar në përgatitjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ngritja e institucionit tonë me një qasje praktike dhe moderne ndaj provimit magjistratëve u bë mundur me nevojat e kohës dhe të ardhmes. Përmes rolit progresist luajtur nga individ të atërshëm me mbështetjen e gjithanshme dhe kujdesin profesional të Këshillit të Evropës. Gjej rastin t'i falenderoj ata për sa ofruan dhe të përmendi bindur që ky projekt rezultoi më i suksesshëm në fushën e drejtësisë në Shqipëri. Të gjithë kontribuesit, pavarësisht rëndësisë së shenjave të tyre të lëna në këtë rrugtim, kanë arsye të mira për të ndjerë krenar për qenë pjesë e këtij projekti të veçantë. Jubileun e 25 po e festojmë në vigjiljen e vitit akademik 22-23, si dhe bashkarisht me diplomimin e magjistratit të rinj që i bashkohen kolegëve në sistemin e drejtësisë.
qëndruar në të njëjtën ditë edhe për të demonstruar atë që ka ndodhur në shkollë në këto 25 vite. Kemi ecur përpara brez pas brezi, kemi transmetuar në mënyrë të ndërsjellë përvojat tona tek të gjithë ata që janë pjesë e shërbimit gjyqësor shqiptar. Kemi arritur të krijojmë përtej çdo dyshimi profesionist zot, nga që përçojmë përgjegjësinë e nevojës publike për drejtësi të pavarur e cilësore për të gjithë. Ndaj, nuk kemi mbetur në vend. Përgjatë këtij çerë shekulli të veprimtarisë së shkollës, të kemi parë atë të rritej e modernizohet çdo ditë, jo vetëm fizikisht, në numra sallash auditorësh, numra studentësh, gjyqtarë apo prokurorë që ndjekin trajnimet, por në përmbajtjen e saj, në programet e përpunuara vit pas viti, në metodologji të reja të simtënies apo trajnimit. Përgjatë viteve është rritur hapësira që procesi i trajnimit të zhvillohet mbështetur në teknologji informative, është rritur zhvillimi online i veprimtarisë së shkollës, janë shtuar platformat e dedikuara për e-learning, botimet e shkollës i drejtohen edhe më pranë përfituesve të tyre. Ndërkohë, përcaktimi objektivi strategjik që shkolla të shndrohet në qendrën e trajnimit për gjithë profesionet juridike në vend, të përbëjë bërthamën akademike ku kërkohet apo dhe analizohet zhvillimi i praktikës gjyqësore, ku ofrohen opinione për çështje të rëndësishme juridike të saj, është përpara nesh në mbetet objektivi ynë kryesor. Paralel me përmbushjen e detyrës së vështirë të plotësimit vakancave në sistemin e drejtësisë. Falë vendosmërisë dhe këmbguljes sonë dhe të gjithë personelit të cilët kontribojnë apo përfitojnë shërbimin e shkollës, më së shumti të gjyqtarëve e prokurorëve, ne do t'ja dalim, sepse gjithçka sipas motos sonë varet nga njerëzit. Përgjatë këtij çerek shekulli ne dëshmuam arritjen që shkolla e magjistraturës të jetë pikpritëse e 10 konkurrentëve, më pas studentëve apo gjyqtarë e prokurorë. Përmbi 4.000 aplikantë nga gjithë vendi u drejtuan për të konkuruar në provimet e pranimit të organizuar nga shkolla. Përmbi 600 me meritje është shpallur fitues. Sistemi i drejtësisë është freskuar përmbi 400 gjyqtarë e prokurorë për bankave të shkollës sonë, ndërsa për rreth 200 presin diplomimin përgjatë këtij 3 vjeçari. Me gjithë vështirësitë e krijuara vitet e fundit për pandemisë, jo vetëm për ne, arritëm përkundër mbrojtjes së shëndetit për njëri tjetrin, të krijuar mundësi të përshtatshme që sistemi gjyqësor të vazhdojë të mbështetet tek ne. Situata e vështirë bëri të përfshijë metodologji krejt të reja të mësimdhënies, të afta të mjaftueshme për të përmbushur me sukses dhe cilësi programin e formimit magjistratëve në gjithë pjesët e tij. Kontribut të pashmuar për formimin e studentëve, dhana japi mentorët gjyqtarë e prokurorë, që për ditë përçuan eksperiencën e tyre të kandidatë të rinj. Teknikat e reja të komunikimit lehtësuan edhe përfshirjen në sistemin e programit të trajnimit fillestar të lektorëve apo ekspertëve të huaj. Ndërkohë është perfeksionuar organizimi dhe zhvillimi i programit të trajnimit vazhdues, një prej shtyllave kryesore të vetëqenies dhe qëllimit të shkollës magjistraturës. Ai është shfryt i përvojës krijuar të kolegëve tanë, si edhe kontributi cilësor i shumë aktorëve, gjyqtar, prokuror, këshilli pedagogjik, këshilli drejtues, trajnerëve vendas e të huaj. Ndryshimet e vazhdueshme të ligjit ndër vite sollën në mënyrë të natyrshme nevojën për kualifikim të gjyqtarëve dhe prokurorëve në vazhdimsi, si një përgjegjësi e shkollës dhe shtetit për pajisjet e tyre me informacionet e duhur për zhvillimin brenda dhe vendit të jurisprudencës. Procesi i anëtarësimit të Shqipërisë në BE për vitesh ka krijuar detyrime të rëndësishme edhe për shkollën tonë në këtë fushë. Bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtar është një ndër elementet në të, me ndikim të drejtpërdrejtë në forcimin e kapaciteteve dhe rritjen e performancës të fushat kryesore të veprimtarisë së shkollës magjistraturës. Partnerët ndërkombëtar kanë qenë dhe janë kontributor të rëndësishëm në gjithë programet e trajnimit dhe proceset e rëndësishme të veprimtarisë sonë. Shkolla ka marrëveshje bashkëpunimi me shkollat e magjistraturës të vendet ndryshme të Bashkimit Evropian.
si në shkollën franceze, qendrën e trajnimeve të vendet të ulta, shkollën e magjistraturës Italisë, Portugalisë e tjerë. Njëkohësisht kemi mbajtur marrëdhënie të rregulla me akademitë dhe qendrat e trajnimit gjyqësor të rajonit, me cilët kemi bashkëpunuar në aktivitete të ndryshme të mësuara nga Bashkimi Evropian apo agjësi tjera bashkëpunimi ndërkombëtare. Marrëveshja jonë me Këshillin e Lartë Magjistraturës Italiane është një prej atyre që duhet përshëndetur e vlerësuar për suksesin e saj. Prania e shtuar së fundmi e obdatit garanton të njëjtin produkt profesional. Gjej rastin të falenderoj të gjithë sa përmenda për durimin dhe dashamirësinë që kanë treguar për gjatë viteve. E them me bindje se shkolla e magjistraturës shqiptare nuk do të ishte kjo që është sot nëse prania e kontributorëve do ishte i ndryshme. Të dashur zonja dhe zotrinj, të dashur student. Drejtësia që kërkojmë të synojmë ka nevojë për themel të besueshëm dhe të fortë, të cilin mund ta ndërtojmë vetëm pasi të kemi bashkuar forcat në të njëjtat motive e qëllime. Pa përjashtuar kërkënd, dhe duke mos në vlerësuar kontributin e kudo që përputh idetë e tij, me qëllimet e larta për të shërbyer në sistemin e shenjtë të drejtësisë. Ne kemi shumë nevojë për mençuri që buron nga mendja dhe zemra atyre që qeverisin drejtësinë sot, për pikëpari për individin veprimtar konkret drejtësisë, gjyqtarin e prokurorin që punon çdo ditë në sistem. Kemi nevojë për më shumë pavarësi personale, për më shumë barazi, më shumë merit dhe realizëm në synimet e tona për gjatë karrierës. Kemi nevojë për më shumë humanizëm, dëmshuri dhe legalitet. Për me gjitha, pas kemi nevojë për më shumë atë dhe dashuri. Në këtë funksion duhet parë dhe për zgjedhja e kandidatëve të rinj dhe përgatitja e tyre, përndryshe sistemi tonë shërbimi gjyqësor dhe duhet më tepër kohë për të realizuar pritshmëritë. Për shkak të rregullimit kushtetues që portën e hyrjes në sistem të gjyqtarëve, prokurorëve të rinj e ka përcaktuar në shkollën tonë, përballej me këto sfida të forta që rrjedhin nga normimet e reformës në drejtësi, nga qëllimet e synimet e larta të saj. Por edhe pa të, shenjtëria e dhënies drejtësisë si element i përhershëm moral dhe etik rëndon përmbi të gjithë ata që janë e duan të jenë pjesë e sistemit gjyqësor, angazhimi për cilin reflektohet në shkallën e respektit dhe besimit që publiku rezervon për ne. Urimet më të mira për gjithë ata që në një mënyrë apo tjetër kanë qenë dhe janë pjesë e shkollës sonë, veçanërisht për personelin në detyrë të saj, pedagog apo administrat publike. U falenderoj për sa keni bërë dhe u ftoj të shtoni kontributin për të ardhmen, që synon shëndrimin e përpikshmërisë së veprimtarisë së shkollës, si ai i një sahati ziceranë, gëzuar për vjetorin dhe u mbledhshim kurdoherë faqebardh përballë publikut. Dhe me lejen tuaj, ftoj dhe kam nderin dhe privilegjin gjithashtu presidentin e Republikës zotin Baran Begaj për fjalën e tij përshëndetëse. Nderuar kryetare e Gjykatës Lartë, të nderuar drejtues të organeve drejtësisë, nderuar ministër Manja, nderuar zoti Rakipi, të nderuar ambasador, të nderuar profesor, magjistrat, jurist dhe pjesëmarrës. Kam kënaqësi të veçantë sot me ju për të festuar 25 vjetorin e krijimit të shkollës magjistraturës. Ju përgëzoj për organizimin e këtij takimi dhe konferencën e sotshme gjithashtu. Krijimi i shkollës magjistraturës 25 vjet më parë përbën padyshim një ngjarje me rëndësi për një ndryshim thelbësor në sistemin e drejtësisë në tërësi dhe në veçanti për rekrutimin dhe formimin profesional e moral të gjyqtarëve, prokurorëve dhe gjithë aktorëve të tjerë ndihmës në sistemin e drejtësisë. Pavarësisht vështirësive gjatë këtyre 25 viteve, shkolla e magjistraturës
ka marrë vlerësime mjaft pozitive për punën e saj, të shprehura si nga autoritetet vendese, ashtu edhe në raporte të ndryshme ndërkombëtare, si një institucion elitar akademik për profesionistët e drejtësisë. Në një ditë si kjo e sotshmja, vlerësimi i kontributeve të shumë aktorëve dhe bashkëpunëtorëve është jo vetëm i natyrshëm, por edhe detyrim moral. Gjithashtu është e nevojshme të diskutohet dhe reflektohet mbi vështirësitë, pengesat, rrugët e zgjidhjes, si dhe sfidat në të ardhmen. 2 dekada e gjysmë më parë, shkolla e magjistraturës erdhi si nevojë e kohës për të reformuar sistemin e drejtësisë. Kontributi ndër vite i profesorëve dhe i bashkëpunëtorëve, nga më të shquarit në fushën e jurisprudencës në Shqipëri, por edhe ai i drejtuesve, është mjaft i vyer dhe padyshim ka peshën dhe ndikimin e dur për të formëzuar emrin e mirë të shkollës, për ta ngritur atë në nivelin e një institucioni kushtetues. I vetmi që ka misionin dhe fatin të ndikojë në mënyrë të drejtë për drejtë në krijimin e një drejtësie të re, të mbështetur në paanshmëri, llogaridhënie, transparencë dhe për garantimin e të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit. Bashkëpunimi ndër vite i shkollës magjistraturës me partnerët tanë ndërkombëtar, si Shtetet Bashkuara të Amerikës, Këshilli i Evropës dhe Komisioni Evropian, bashkëpunimi dhe marrëveshjet e shumta me institucione të rëndësishme homologe të edukimit ligjor në rajon dhe vende të tjera, kanë bërë të mundur jo vetëm shkëmbimin e provojave më të mira, por edhe konsolidimin dhe njohjen e shkollës si institucion i vetëm në vend për formimin më të lartë profesional të gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve të shtetit e të tjerë. Nga ana tjetër, shkolla e magjistraturës duhet luajë një rol më aktiv dhe të përfitojë sa më shumë të jetë e mundur nga bashkëpunimi me partnerët, donatorët, strukturat dhe rrjetet homologe europiane dhe amerikane. Botimet dhe kërkimi shkencor të vijojnë të gjejnë mbështetje e të jenë një instrument ndihmës në funksion të përmirësimit të punës dhe përmbushjes së përgjegjësive të gjithë secilit. Me ndryshimet kushtetuese, shkolla e magjistraturës është përballë sfidave dhe përgjegjësive akoma edhe më të mëdha. Misioni strategjik i formimit profesional të gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve të shtetit, kancelarëve, ndihmësve dhe këshilltarëve ligjor në programin e formimit fillestar apo atë të vazhduar, e vendos shkollën e magjistraturës në një pozicion shumë të rëndësishëm dhe kritik, duke qenë pragu i hyrjes së tyre në sistemin e drejtësisë. Për këtë arsye, puna juaj ka një ndikim mjaft përcaktues në cilësinë e prurjeve në gjithë sistemin e drejtësisë, në formimin e magjistratëve të një niveli të lartë profesional dhe moral, në rritjen e besimit të publikut në figurën e autoriteteve të drejtësisë dhe sistemit të drejtësisë të tërësi. Si një institucion i pavarur ndaj pushteteve të tjera, është shumë e rëndësishme që procesi i rekrutimit dhe vlerësimit të kryhet me objektivitet dhe transparencë, që mosimdhënia të jetë cilësore dhe institucioni të konsolidojë më tej pavarësinë në ushtrimin e funksioneve kushtetuese. Pavarësia dhe paanshmëria në punën tuaj sot janë çelësi i pavarësisë dhe paanshmërisë së gjyqtarëve dhe prokurorëve nesër. Pavarësia juaj sot do të thotë vendime të drejta dhe të paanshme nesër. Të nderuar pjesëmarrës, me hapjen e negociatave për anëtarësim në Bashkimin Evropian, drejtësia është një nga kapitujt e parë që negociohet. Të gjitha institucionet e vendit kanë përballë sfida të reja, të cilat kërkojnë trajtimin e tyre me prioritet dhe përgjegjësi ndaj vendit dhe ndaj qytetarëve. Agenda e integrimit evropian duhet të shërbejë si një nxitje për të përmbushur përgjegjësitë institucionale dhe për të rritur besimin e publikut te institucionet e drejtësisë. Në bashkëpunim me të gjitha institucionet e tjera të drejtësisë dhe institucionet e tjera qendrore, shkolla e magjistraturës ka rolin e saj të përcaktuar brenda kornizave ligjore, të cilën jam i bindur se do ta përmbush me sukses. Në përfundim shtoj se misioni që ka sot shkolla e magjistraturës për përgatitjen dhe formimin profesional e moral të profesionistëve të drejtësisë
është në fakt një mision që mbart rëndësinë historike të krijimit të një sistemi të qëndrueshëm të drejtësisë dhe ndërtimit të një shoqërie të mbështetur në të drejtat dhe liritë e individit dhe barazinë e tij para ligjit. Sepse vetëm barazia para ligjit krijon shoqëri të qëndrueshme, të drejtë dhe në harmoni sociale. Unë jam besim plot se shkolla e magjistraturës, ashtu sikurse deri më tani ka ofruar mundësi të shkëlqyera për arsimimin ligjor, ajo do ta vazhdojë ta bëjë këtë edhe në të ardhmen, në mënyrë cilësore dhe profesionalizëm. Duke ju falenderuar për ftesën, ju uroj suksese në punën dhe misionin tuaj, ju uroj punime të suksesshme në konferencën e sotshme. Shumë faleminderit. Ftojmë të mbaj fjalën e tij përshëndetëse zoti Ulci Manja, ministri i Drejtësisë. Nderuar Presidenti i Republikës, nderuar Shkërqësi Ambasador, nderuar zoti Rakipi, mikpritës i këtij takimi, nderuar student, magjistrat, kolegë. Jam veçanërisht i nderuar sot që jam pjesë e këtij eventi jubilar, ku kremtojmë 25 vjetorin e themelimit të shkollës magjistraturës, boshtit të formimit të magjistratëve tanë. Shkolla u themelua në kohën ku Shqipëria u përball me periudhën më të errët të epokës postkomuniste në vitin e mbrapsht 1997. Prandaj krijimi i shkollës magjistraturës ishte një rrezë shprese për ngritjen e institucioneve funksionale dhe formësimin e një sistemi gjyqësor profesional dhe distant nga politika. Që në ngjizjen e shkollës, krahas ekipit të nderuar të themeluesve, shkolla është mbështetur pa kursim nga partnerët ndërkombëtar. Ndaj, dua t'i falenderoj veçanërisht të gjithë partnerët dhe miqtë tanë ndërkombëtar. Me shumë largpamësi, ata kanë investuar dhe vazhdojnë të investojnë pareshtur për një arsim dinjitos të magjistratëve që duhet i zbardhin faqen gjyqësorit dhe prokurorisë. Mbi këto baza solide, shkolla krijoi një reputacion të lavdrueshëm dhe një histori suksesi. Të vetmet konkurse që nuk u kontestuan asnjëherë ishin konkurset e pranimit në shkollën e magjistraturës. Brezat e parë të magjistratëve të diplomuar nga shkolla rritën ndjeshëm cilësinë e trupave të ardhshme të gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Studentët e shkollës magjistraturës kanë patur fatin të trajnohen nga një plejad e nderuar stafi pedagogjik, disa prej cilëve kemi sot nderin t'i kemi në këto takim. Ndërsa për tjerë që fatkeqësisht nuk janë më midis nesh, por ulemi ndaj kujtimit dhe kontributit tyre. Me reformën në drejtësi, fal ndryshimeve kushtetuese, sot shkolla e magjistraturës është e vetmja portë hyrëse në profesionin e gjyqtarit dhe të prokurorit. Kriteret për pranim u konceptuan që në fillesat e reformës si të arritshme vetëm nga kandidat të një profili profesional dhe etik të jetë serios. Për gjatë këtyre viteve, shkollës i është dashur të përballet me nevojat në rritje për gjyqtar e prokuror të rinj, por me një mision të vetë, për hir të shpejtësisë, të mos bëhet asnjëherë kompromis në cilësinë e magjistratëve që do t'i shërbejnë sistemit të drejtësisë. Sot më shumë se kur paraqitet e nevojshme që shkolla e magjistraturës të përqafojë një vizion të ri. Përveç njohurive teknike të profesionit, shkolla duhet t'i aftësojë studentët me zanatin e gjyqtarit dhe atë të prokurorit, që përtej njohurive në libra ka në themel aftësimin për trajtimin me drejtësi e barazi të çdo çështje. Sot shkolla duhet shikojë përpara për të qenë një qendër multifunksionale e aftësimit juridik në praktik për profesionistë të ligjit, qoftë sektorin publik, por dhe atë privat. Shkolla e magjistraturës
duhet të jetë një qendër ekselence e mendimit juridik profesionist për të shërbyer ligjbërjes me të gjithë korpusin e nevojës praktike që ka krijuar ndër vite. Ilustrimi më i mirë i këtij kontributi është edhe puna intensive e kryer nga pedagogët e shkollës në bashkëhartimin e kodit të ri penal. Duhet jo vetëm t'i vijojmë, por edhe t'i forcojmë këto ura bashkëpunimi që kemi ngritur në funksion të një ligjbërje cilësore. Të nderuar miq të shkollës, të gjitha këto sfida i paraqiten shkollës përpara, por kam besimin se në sajt mbështetjes nga të gjithë ne, shkolla do të prosperojë. Dëshiroj të shpreh këtu të gjithë angazhimin e qeverisë shqiptare, si dhe angazhimin tim personal si ministër i drejtësisë, për t'i dhënë prioritet maksimal plotësimit të nevojave për një arsim cilësor të magjistratëve dhe gjyqtarëve e prokurorëve në detyrë. Dëshiroj të theksoj se krahas mbështetjes buxhetore, po i japim prioritet maksimal për gjatë vitit fundit sistemimit të shkollës magjistraturës në një godinë dinjitoze në funksion të misionit fisnik të shkollës. Lejoni ta mbyll këtë fjalë me urimet më të mira dhe vetëm suksese në punën e tyre të nderuar të magjistratit dhe të pedagogut të shkollës. Një urim i veçantë shkon sot për të gjithë studentët që fillojnë rrugtimin e tyre në këtë shkollë, disa prej tyre edhe nga radhët e stafit Ministrisë Drejtësisë. T'ju prifte mbara dhe suksese në konferencën e sotme. Faleminderit. Ftojmë të mbajë fjalën e saj përshëndetëse zonjën Kristian Hochman, ambasadore e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Your Excellency, Mr. President, dear Minister, dear chairs of the justice institutions, dear director, professors, Honorable Ambassador Kim, and last but not least, dear graduates, happy 25th anniversary. I'm glad and very honored to be able to be here today and to address you on this very important occasion. 25 years ago, the European Union contributed, together with our partners, to the establishment and development of this school, which today boasts decades of magistrates. Back then, it was considered to be the first true justice reform, following a dark period of dictatorship and the troubled year of 1997. The new School of Magistrates was the promise for the new generations. The goal was to build a new generation of magistrates with a new mindset, open and inspired by democratic values, human rights, and the principles of fair trial, separation of powers, and integrity, under the overall motto of everyone is equal before the law. These principles, which are also part of the core EU values, are the same that guided the comprehensive justice reform adopted in 2016, the biggest reform undergone by the justice system in the last 30 years. This justice reform represented a new momentum and a new chance to the Albanian justice. We must acknowledge the concrete results it has brought so far. We have today fully functional, independent justice institutions which evaluate performance based on merit and not on ties, and a functional SPAC, which starts to deliver results unthinkable only a few years back. All of this in a context of high public expectations. The School of Magistrates is central to the completion of this complex justice reform. It has a fundamental role which cannot be replaced by any other institution, that of equipping the justice system with magistrates with the best professional capacities and highest integrity standards. This role has grown in importance and has become even more crucial
as the vetting and its far-reaching consequences progressed. In this context, it is crucial that the School of Magistrates is up to the challenge and meets the needs of the justice system. The school should continue developing dynamic curricula and training which correspond to the case law reality and to the needs of the reformed justice system, accompanied by adequate human resources and premises. Most importantly, the school has the very high responsibility of leading and transmitting the highest integrity standards within the institution and into the outside world. The EU will continue to support you in this endeavor. For more than a decade, we have supported the school with targeted programs, and we will look forward to continuing this partnership. It is great that the School of Magistrates is already an observer in the European Judicial Network, a brilliant place of exchange inspiration and supporting in training and standards. In addition, a number of EU member states offer a variety of opportunities in legal training, including via exchanges with some of the most prestigious academic institutions. These are wonderful opportunities that should be used fully. As new magistrates, and I know you've started already, but leaving the school, you all will face hard challenges in your new professional functions. You will face piles of cases on your desk. You will deal with complex matters, such as the fight against corruption, money laundering, and organized crime. But you must keep in mind that you are the real drivers of change towards building a fair and professional system of justice which enjoys the fullest trust of citizens. So hold strong. I wish you all great success in your career that just starts with many responsibilities, but also rewards being true champions at the service of your country and its citizens. Thank you very much. Ftojmë të mbaj fjalën e saj përshëndetëse zonja Juta Gytko, kreu I zyrës së Këshillit të Evropës në Shqipëri. Good morning, ladies and gentlemen. Dear Mr. Arvind Rakipi, Honorable President of the State, heads of the justice institutions, Minister of Justice, ambassadors, Excellency, distinguished participants, and most importantly, I would like to say as well, the graduates of the school. Strengthening the rule of law in Albania stays at the very heart of the Council of Europe's cooperation with Albania. The origins of this collaboration preceded Albania's membership in 1995, playing a very important role in shaping the legal reform agenda. Thanks to the close and long-standing cooperation with the European Union, several consecutive joint programs have contributed since 1993 already to the reform of the legal system in Albania and to the establishment and development of the School of Magistrates. It was a long path, made of numerous experts' meetings in Tirana and Strasbourg, of study visits to judicial training schools in Europe, and exchanges of amended texts, drafts, curricula, before the school became a reality. But all the partners always shared the same goals and remained focused on them, establishing a modern and efficient tool to transform substantially the judiciary. Let's recall that 1997 was a very difficult year for Albania. The collapse of the pyramid schemes led to civil unrest, to political turmoil, and led to the situation that the judicial system was unable to function in many places most of the year. Despite these tensions, or maybe because of them, the School of Magistrates was opened in that year to train new generations of magistrates and to bring forward the judicial reform of the country. As one of the key players said at the time, this school is good for my country. And that was the driving school. And I think it continues to be a motivation for all who are involved. Since 1997, many judges and prosecutors have been trained.
The judicial system has evolved, the vetting goes on, several reforms have been implemented. As was already said, we are in a process of change. As the School of Magistrates commemorates its 25th anniversary, we are delighted to acknowledge its precious role and contribution provided to building the foundations of the new judicial system. Even more so, we are proud of being a partner in this remarkable journey. The process of reforms continues, and the School of Magistrates is a centerpiece of the new justice architecture. Not only its competencies are extended to chancellors, legal advisors and legal assistants and other judicial employees as prescribed by law, also its target audience has multiplied, not least because of the need to fill the vacancies resulting from the vetting. The rule of law is a fragile and extensible jewel. Nothing is gained forever. And I think this is why all of you joined forces to work for further progress in this direction. And I think the school must continue to strengthen itself, to face new challenges, to train new professionals and improve its methodologies and curricula. Again, the partnership of the Council of Europe and the European Union is there to support the School of Magistrates in meeting its objectives and addressing the emerging challenges. In fact, for us, the School of Magistrates is a key beneficiary and a key player for achieving the objectives of our joint action with the European Union and Albania, notably in the fields of strengthening the efficiency and quality of justice, supporting effective domestic remedies on the execution of judgments of the European Court of Human Rights, the fight against economic crime, and of course also the freedom of expression and freedom of the media. All are implemented in the framework of the joint Council of Europe European program called Horizontal Facility. Thematic priorities are efficiency and quality of justice, effective court leadership, implementation of the case law of the European Court of Human Rights, fighting corruption, money laundering and financing of terrorism, freedom of expression, and safety and protection of journalists. We strongly believe that the successful implementation of the justice reform will lead to more efficiency, quality, and equal treatment provided by the judiciary to all citizens. Hence, the School of Magistrates' role and the excellency of its education is the cornerstone for building and nurturing the legal system in Albania. The School of Magistrates and the Albanian authorities can count on the full support of the Council of Europe to cope with such challenges today and tomorrow, as they were able to do when the journey started more than 25 years ago. Congratulations and much success in the journey forward, both for the school and for the newly graduated magistrates. Thank you. Ftojmë të mbaj fjalën e saj përshëndetëse zonja Yuri Kim, ambasadore e Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Good morning, everybody. Honorable President Begay, Minister Manya, Director Rakipi, distinguished colleagues from the Diplomatic Corps, dear guests, and of course, dear graduates. It's great to be here with you this morning. Dr. Martin Luther King Jr. said that true peace is not merely the absence of tension, it is the presence of justice. Today, we're marking an important milestone in Albania's democratic evolution. For 25 years, the School of Magistrates has been a pillar of Albania's justice system, its justice reform, and the hopes of Albanian citizens for justice before the law. For these 25 years, the United States has stood with the Albanians in this effort and stood with the School of Magistrates' important work. You have heard me say very often that justice reform is not easy, quick, or perfect, but I think all of us can see that justice reform is beginning to deliver results. The Albanian people are counting on the new magistrates who are here, all of you,
every single one of you, to continue to deliver results. They're also counting on the School of Magistrates to train the next generation of magistrates. Your training of vetted, qualified judges and prosecutors is a critical part of delivering a trusted justice system to the Albanian people. As you do this, it will be necessary for the School of Magistrates to adopt changes, to modernize itself, to keep pace with the requirements of justice reform. The challenges you face now are different from the challenges you have faced in the past. We hope that the School of Magistrates will be responsive to the needs of a changing and improving justice system in this country. I challenge you to be bold in making changes to your structures and practices to meet those challenges. All of us, if we are to improve, whether individuals, institutions, countries, we have to change, we have to adapt, we have to modernize. So I hope the School of Magistrates will do this. There are many reasons to be optimistic for a better future for this generation and the generations to come, as Albania undertakes reforms that are necessary to take its place in the EU. Justice sector reform, whether here at the School of Magistrates, in the courts, the police, and other agencies, must succeed for the good of all Albanians and Albania's future. The United States will continue to support Albania as it moves forward in its Euro-Atlantic integration and delivers a better future for all Albanians. The work of the School of Magistrates and Albania's entire justice sector is central to this effort. As I congratulate you, graduates, I was thinking, what do we all do? Every morning I wake up and I try to remind myself as I look in the mirror, why am I here? Why am I in this job? Why did I choose this profession? And I hope that you will do the same. I hope that you will look in the mirror every morning before you head out to work and say to yourself, I'm going to be part of the reason that Albania is better. I'm going to be part of the reason that Albania is in the EU. I'm going to be part of the reason that my people have hope. I'm going to be part of the reason that my family and my children can be proud. I'm going to be part of a better Albania for all of us. So I hope you do that. Congratulations. Never give up. Never give up. Me lejen tuaj, më duhet Presidenti i Republikës për shkak të angazhimeve të rëndësishme që ka, duhet ta loj këtë sallë dhe më lejoni ta përcjell atë. Ftojmë të mbajë fjalën e saj përshëndetëse zonjën Klaris Pastori, zëvendës kryetare e prezencës së OSBE-s në Shqipëri. Good morning, everyone. And Yuri, you're a hard act to follow after your very spirited speech, to which I can only fully subscribe after, of course, first greeting all of those present. President just left us, but I think it is a sign of respect and honor for this institution that he took the time to spend with us here. Honorable Chief Justices and members of the justice institutions who are here, many of them, Mr. Rakipi, dear colleagues, distinguished guests, and of course, as everybody else has pointed out before, dear graduates, because you are the reason why we're here today. A lot has been said today already, and I subscribe to everything that has been pointed out. And I think that only goes to show how closely aligned we all are, both internationals and Albanian institutions, when it comes to anything to do with justice and justice reform, because we're all jointly engaged in this. The OSCE presence in Albania and the Albanian School of Magistrates share a common history
Yes, we even share a birthday. We are both of us celebrating 25 years of existence this year. And we have jointly, I hope, trained, shaped, and prepared Albanians justice professionals, both in the judiciary but also in the prosecution services, for a quarter of a century. And we have been with you and at your side this entire time. I hope we have managed to ensure jointly the integrity of the school's entry exams, numerous trainings of judges and justice professionals. We have jointly endeavored to clarify a variety of legal issues. We have insisted on integrating transitional justice, which is also really important concepts, into your education curriculum, trainings, guidelines on prosecutorial leadership, specialized education on administrative law, and I'm not going to bore you to give you the entire list, but I'm quite proud that we have been part of all of this jointly with you, including modernized training techniques, which you have mentioned, which you were able to use during the COVID pandemic, so you did not have to interrupt training and learning. And we will continue to work with you on your next challenges. In the coming days only, we will launch a project on advancing training capacities of the school in combating trafficking of human beings, generously supported, by the way, by Norway, Italy, and above all, as main donor, the United States of America, and here with us today, and a partner of the presence in Albania on all things justice all the time. Because, as you're unlikely to need reminding of, justice institutions are at the core of what is required to generate trust in Albania, or in any country at that. Trust by all, from international investor to local citizen. Trust in the justice system is political gold. It is hard to come by. It is not worth much if it isn't real, but once you have it, it is an invaluable long-term currency. And we as OSCE presence in Albania will help you to continue, and you continue to mine and coin the well-deserved trust in the judicial system of Albania, to uphold this key value of democracy with the School of Magistrate as key partner, and with each and one of you as our new partners. Thank you so much. Ftojmë të mbaj fjalën e saj përshëndetse zonjën Carmen Taskini, Ambasada e Italisë. Distinguished Minister, dear ambassadors, students and professors, ladies and gentlemen, it is particularly important to participate today on behalf of the Ambassador of Italy, Fabrizio Bucci, in an event celebrating 25 years since the establishment of the Albanian Judiciary School, which has tirelessly represented the best of Albanian judicial institutions over all this year. This role is even more pivotal after the constitutional reform that has deeply changed the judicial system, while the school has maintained its centrality in the selection and training of magistrates. Indeed, this role has become crucial in the wake of the reform of justice, as the school has been entrusted with the task of training a new generation of magistrates with high ethical and professional standards in line with the most advanced European criteria. In recent years, Italy has strongly supported Albania by devoting particular attention to the development of judicial institutions, both as a member of the European Union and through bilateral projects and initiatives facilitated by a common legal, traditional, and unbreakable historical, political, and cultural ties. The commitment of the Italian institution as leaders or partners in EU
funded projects in the area of justice and home affairs, such as PAMECA and NIPA 2020, has been mirrored by a series of bilateral initiatives, such as the project supporting the Albanian Judiciary School, financed by the Italian cooperation and managed with the support of the Higher Judicial Council and the National Anti-Corruption Authority. The Italian action has been particularly focused on the area of the judiciary's training, because we believe that the rise of a new generation of Albanian magistrates will mark a decisive change in the image of justice and in the development of a sound, efficient judicial system in line with the European values of which Italy has always been a promoter. Moreover, an independent, efficient, and reliable judicial system is a priority for all the democratic countries. Therefore, we will continue to support Albania in the sector of justice in the wake of our traditional support to European integration. Congratulations to all of you. And thank you very much. Ftojmë të mbaj fjalën e saj përshëndetëse zonjën Mariana Semini, pedagoge përgjegjëse e familjes fillestare në Shkollën e Magjistraturës. Të nderuar drejtues të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë, i nderuar ministër i drejtësisë, i nderuar drejtori i shkollës së magjistraturës, të nderuar drejtues të institucioneve të rëndësishme të drejtësisë, të nderuar pedagog, staf administrativ, të nderuar kandidat për magjistrat dhe në fund ata që janë thelbi i arsyes së sotme që na ka mbledhur të gjithë së bashku, të nderuar të diplomuar. Në fakt jemi mbledhur sot për dy arsye. Jemi mbledhur për një rrugë të mbar, një urim të tillë dhe një urim mirë se erdhët, sepse janë dy breza që sot e kanë ditë më të shënuar se të tjerët. Është brezi që diplomohet, lë bankat e shkollës për të marrë rrugën e drejtësisë dhe brezi që sapo hyn, që fillon vitin e parë. Kështu që një mirëseardhje edhe për ta. Ata kanë sfidat e tyre, të dy brezat do të përpiqen në një rrugë plot kthesa, me ngjitje zbritje, me shumë emocion dhe me shumë përgjegjësi. Brezat në shkollë i lën vendin njëri tjetrit. Është krijuar një proces stafet prej 25 vitesh. Dhe pavarësisht se dikush ikën dhe dikush vjen, shkolla mbetet gjithmonë një derë e hapur, sepse pjesë e veprimtarisë së saj është trajnimi vazhdues. Ata që ngelen të pandryshuar, që presin dhe përcjellin gjithmonë në dyert e shkollës, janë pedagogët dhe stafi administrativ dhe drejtues. Ata janë gjithmonë të gatshëm të ofrojnë më të mirën e tyre për të ndarë dijet dhe mbi të gjitha për të rritur aftësitë e tyre. Unë kam pas fatin të jem pjesë e këtij grupi dhe kam pasur fatin të jem 25 vjet në shkollën e magjistraturës. Ndërkohë, si vjet kam vitin brezin e 35 që shkolloj. Desha të ndaj me brezin që fillon rrugtimin, po dhe me brezin që futet dhe ata që janë në proces, 5 këshilla që i ndaj dhe me veten time në moment e reflektimi. E para se të bëheni magjistrat dhe profesionist i mirë, i aftë dhe i zot, duhet të jeni një njeri i mirë, i ndershëm dhe korrekt. Dhe nuk mund të jetë një profesionist i mirë pa qenë një njeri i mirë, qytetar, korrekt, i ndershëm dhe i drejtë. Këshilla e dytë. Duket sikur shkolla ka mbaruar për ju, por në fakt nuk është e vërtetë. Nuk ka mbaruar për asnjë nga ne, pavarësisht nga mosha, sepse tani ju po filloni shkollën e jetës. Është një shkollë e vështirë nga e cila do të mësoni shumë, edhe nga arritjet edhe nga gabimet. E rëndësishme është të përmirësoheni. Një këshill shumë e rëndësishme është jeni të njerëzishëm. Përpiquni që brenda vetes tuaj të kërkoni gjithmonë njeriu. Nuk është e lehtë ta gjejmë gjithmonë. Bëhemi ndonjëherë na ka bërë jeta pak robotik. Kështu që do të thosha, kërkoni çdo ditë aty ku është strukur njeriu juaj, mos e lini të fshihet, mos e lini të trëmbet, mos e lini të shuhet.
Këshilla tjetër, përpiquni të kultivoni kurajon dhe guximin. Është koha për njerëz të fortë. Është koha për të marrë përsipër përgjegjësi. Rruga që po nisni do përgjegjësinë e saj. Përpiquni ta gjykoni ju të parët sjelljen tuaj. Çdo mëngjes dhe çdo darkë. Dhe të thoni çfarë bëra mirë, çfarë duhet kisha bërë më mirë, sepse e rëndësishme është të përmirësoheni. Asnjë njeri nuk lindi ditur dhe asnjë njeri nuk lindi mençur, dija vazhdon. Një këshill shumë e rëndësishme, respektoni shtetin ligjor. Me gjithë punën që bëhet në shkollën e magjistraturës, studentët ndihen komod ta lexojnë ligjin, ta interpretojnë ligjin në mënyrë që ta zbatojnë si duhet. Shpeshherë tentojnë të shkojnë në limitet e ligjit, sepse mendojnë që janë përsosmërisht të aftë të përdorin dy mjete të rëndësishme, interpretimin e zgjeruar dhe të ngushtuar. Këshilla ime për ju si për veten time është kjo: kujdes nga kufiri i ligjit, kujdes nga limiti i ligjit. Kur shkon në kufi, rrezikon ta shkelësh dhe ta kapërcesh atë. Prandaj, në qoftë se do të jeni gjithmonë brenda aty kur parimeve të rëndësishme të së drejtës dhe të ligjit, do të respektoni dhe shtetin ligjor. Bëuni gardian të tij. Këshilla e fundit. Përpiquni të mbroni interesin publik. Është shumë i rëndësishëm, por duke ruajtur balancën e drejtë dhe të arsyeshme me interesin privat. Në dyert e gjykatave, njerëzit shkojnë për interesat më jetike, për jetën, për pronën, për familjen, për fëmijët, për emrin e mirë, për dinjitetin, dhe fatet e tyre janë në dorën tuaj. Prandaj gjithmonë përpiquni të ndërtoni peshoren e drejtë që do të vendos në një balancë të arsyeshme interesin publik me interesin privat. Në qoftë se të gjithë ne, të gjithë ju, të gjithë ata që janë në proces, do përpiqen që në jetën profesionale të ndërtojnë modelin e duhur të personit që është i aftë nga ana profesionale, por e i njerëzishëm dhe i ndjeshëm nga ana njerëzore, korrekt dhe i ndershëm, atëherë jemi krenar t'ju lëm brezave që vinë, drejtësinë që duhet, shtetin ligjor që duhet, dhe e kemi ne në dorë, nëse brezat do na respektojnë, do na vlerësojnë, do na gjykojnë, apo do kritikojnë. Të përpiqemi të bëjmë më të mirën. Urimi i fundit është bëhuni gardian të së drejtës, bëhuni gardian të ligjit. Kaloni me sukses çdo sfidë për të qenë të pavarur, sepse presionet do jenë të llojeve dhe ngjyrave nga më të ndryshmet. Mund të vinë me lajkatime, mund të vinë me dhunë psikologjike, mund të vinë në forma nga më të ndryshmet. Bëhuni gardian të vetes tuaj, të popullit tuaj, të vendit tuaj, që tani është duke hyrë në BE dhe ta bëjmë Shqipërinë krenare për të gjithë. Ju faleminderit dhe ju uroj suksese. Ftojmë të mbajë fjalën e tij përshëndetse zotin Ledio Sali, magjistrati diplomuar. Nderuar zot drejtor i shkollës magjistraturës, të nderuar shkëlqësi ambasador, i nderuar zoti ministri i drejtësisë, i nderuar zonja kryetare e Këshillit të Lartë Gjyqësor, i nderuar zoti kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë, e nderuar zonja kryetare e gjykatës kushtetuese, të nderuar profesor, magjistrat, koleg të ftuar, zonja dhe zotrinj. Ndjehem veçanërisht nderuar që më jepet mundësia që të mbaj këtë kumtesë të shkurtër në këtë ceremoni, që edhe me veçantë bëhet për shkak të përkimit të saj me 25 vjetorin e themelimit të Shkollës Magjistraturës të Republikës së Shqipërisë. Ky përvjetor shënon për shkollën orën e një bilanci që ka tejkaluar pritshmëritë më të guximshme, duke ndërtuar një kapital të paçmuar të vlerave më themelore, të edukimit drejtësisë, të etikës së përgjegjësisë, integritetit dhe profesionalizmit. Në këto vite kjo shkollë është bërë shëmbëltyrë e besimit në vlerat e meritokracisë, të sigurisë dhe formimit dinjitos të magjistratët, duke ndërtuar perspektiva solide për strukturën e drejtësisë shqiptare. E duke mbajtur në vëmendje sa më sipër nuk mund të fsheh kënaqësinë
dhe krenarim për privilegjin që kam patur për të qenë pjesë e kësaj shkolle. Për mua sot është një ditë shumë e veçantë. Madje me bindje mund të them se është dita më e rëndësishme në jetën time profesionale. E tillë është kjo ditë edhe për gjithë kolegët dhe kolegët e mi gjyqtarë dhe prokurorë, të cilët sot bëhen pjesë integrale e sistemit gjyqësor. Sot ne kurorëzojmë një proces të gjatë, të vështirë, sfidues, plot konkurrencë dhe grind, profesionale dhe personale. Rrugëtimi ynë në shkollën e magjistraturës ishte rrugëtim sfidues. Për shkak jo vetëm natyrës dinamike që ka procesi formimit në këtë shkollë, por edhe për shkak të rrethanave as pak normale të shkaktuara nga pandemia COVID-19. Por ne nuk kemi qenë vetëm në këtë rrugëtim. Prandaj më lejoni të shpreh mirënjohjen më të thellë për të gjithë ata që besuan dhe kontribuan për trajnimin ton intensiv, profesional dhe personal. Në këtë pikpamje dua të falenderoj pedagogët e shkollës së magjistraturës për durimin dhe punën e palodhur gjatë 3 viteve të trajnimit fillestar. Gjithashtu magjistratët mentor, pranë të cilëve kemi kryer praktikën profesionale. Antarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë Prokurorisë, që kanë kryer procedura tepër korrekte dhe transparente si për vlerësimin ton, ashtu dhe për procedurën e emërimit ton si magjistrat. Po ashtu, dëshiroj të shpreh mirënjohjen më të ndjerë edhe për familjet tona, të cilat na kanë qëndruar pranë dhe kanë qenë mbështetja jonë kryesore, dhe pa të cilat ky rrugëtim do të ishte edhe më i vështirë. Për mua personalisht, familja nuk ka qenë vetëm mbështetje, por edhe burimi i frymëzimit për të bërë pjesë e shkollës së magjistraturës. Ndaj, suksesin e kësaj dite ja dedikoj kujtimit të babait tim të nderë, ish gjyqtar i Republikës së Shqipërisë. Të nderuara zonja dhe zotrinj, veçantia e kësaj dite përforcohet nëse mbajmë në konsideratë se ne jemi brezi i parë i magjistratëve që janë rekrutuar, trajnuar dhe emëruar sipas dispozitave të paketës së ligjeve të miratuara në kuadër të reformës në drejtësi. Ne jemi brezi i parë i magjistratëve që jemi nështruar kritereve dhe procesit rigoroz të verifikimit të figurës dhe pasurisë, si përpara pranimit në shkollën e magjistraturës, ashtu edhe në përfundim të saj. Të ndryshe, ne jemi magjistratë e parë produkt i reformës në drejtësi. Asaj reforme që nuk do të mund të realizohej në këto dimensione pa kontributin jetik që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë dhënë. Ne jemi të vetëdijshëm se po bëhemi pjesë e sistemit të magjistraturës në një moment sa delikat, aq edhe të rëndësishëm në lidhje me sistemin e drejtësisë. Të gjithë bijem dakord se drejtësia është një sfidë epokale e vendit tonë. Shqipëria ka nevojë për drejtësi solide, të vërtetë, të pakapër, të shëruar e të rregulluar nga çdo dërmim. Shqipëria ka nevojë për një drejtësi të paanshme, por edhe të pavarur, sepse siç evokon dhe presidenti i Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njerëzit, gjyqtari Robert Spano, pa gjykata të pavarura si pjesë e një strukture demokratike që mbron dhe ruan të drejtat themelore, parimi i shtetit së drejtës është një enë e zbrazët. Pa gjyqtar të pavarur, sistemi nuk mund të funksionojë. Ne kuptojmë se pritshmëria e publikut dhe aktorëve kryesor të sistemit drejtësisë është që ne si magjistrat të mund të injektojmë në sistem energji të reja dhe pozitive. Kjo energji dhe në tërësi kontributi ynë në gjyqësor duhet dhënë duke kryer detyrën e magjistratit me nder, integritet, pavarësi dhe paanësi, si dhe duke qëndruar besnik kushtetutës dhe ligjit. Ne kuptojmë se magjistrati në përgjithësi dhe gjyqtari në veçanti nuk është asgjë tjetër veçse ligji që flet. Prandaj, duke përfituar nga rasti që sot jemi mbledhur të gjithë së bashku, dëshiroj të konfirmoj përpara jush se krahas krenarisë dhe privilegjit për të qenë në vijën e parë si kontributor në sistemin e magjistraturës, ne ndjejmë thellësisht dhe përgjegjësinë që drejtësinë ta shndërrojmë në virtytin më të çmuar të rendit publik shqiptar. Qofshim këmbar në këtë detyrë sa të vështirë dhe fisnike, dhe paçim fuqinë që toga jonë e zezë të bëhet rrezatuese e dritës së drejtësisë shqiptare. Gëzuar 25 vjetorin e shkollës së magjistraturës, faleminderit dhe suksese të gjithëve. Nisim ceremoninë e shpërndarjes së diplomave.
Për të gjithë arsyet që dhe ndarja e diplomave si një element festiv ceremonial të mos përqendrohet vetëm në personin e dorën time, unë do ftoja të gjithë kolegët, drejtuesit, kolegët pedagog, antarët e këshillit të shkollës magistraturës dhe veprim drejtues qeverisë gjyqësore, ambasadorët që janë prezent, të shpërndajnë një diplomave për studentë. Zoti Klaren Demiri. Klaren Demiraj. Sokol Mara. Albert Kere. Jepet zonjës Magjistrate. Diploma i jepet zotit Elton Frashi. Zotit Steris Dine. Shkëlqim Lagur. Rudi Shkëlqim Lagur. Shkëlqim Babaj. Zonja Eva Pyska. Zoti Edison Tatoshe. Sonja Lirca Sinolari. Kam kënaqësinë
si magjistrate vet, t'i jap këtë diplomë zotit Nertil Dushko. Shumë sukses. Zonja Diana Andrea. Emiliana Dino. Sonja Gladiola Bregi. Congratulations. Sonja Dorina Storoka. Zonia Ina Bariamai. Zonja Ardiola Qela. Zotit Orgen Nazaj. Gentiana Shukurai. Albana Misja. Morime. Zoti David Elçima. Zonja. Zonja Suada Kurti. Denis Shepchet Ika. Zonja Ermelinda Feza. Zonja Matilda Fetan. Zonja Andrea Asmani. Zonja Iva Harka.
Zoti Edi Çumi. Esperanda Paşa. Zonja Dedjana Shkupti. Zonja Denisa Blanco. Zonja Irina Musabeli. Zonja Redonda Andoni. Zonja Vicente Alcina. Zonja Arvida Kamçı. Zonja Alisa Span. Zonja Zonti. Është absolutisht e vërtetë. Është në rregull, profesor. Betohet që zgabim. Me pavlerësmërinë e fundit mbaruam shpërndarjen e ceremonive. Unë dëshiroj që edhe në emër të trupit pedagogëve t'ju uroj edhe një herë mbarësi për të gjithë suksese, ato qëllimet larta që keni marrë përsipër për të ushtruar të ushtroni me dignitet, me ndershmëri, shërbim publikut, dhe t'ju them së fundi që derën e shkollës e keni hapur, mos kujtoni se mbaruat kontaktet me ne. Jeni të pritur sa herë keni nevojë për ndonjë mendim tonë. Me kaq seanca e parë mbaron, studentët do të bëjnë atë që bëjnë studentët që diplomohen zakonisht, unë po iki për arsye sigurimi. Të gjithë pjesëmarrësit ftohen në pushim kafe.
Test. Abraham. Test. Prova.
Përshëndetje edhe një herë. Ju lutem zini vend. E kuptojmë që pas seancës së parë që ishte seancë festive të kthehesh në një punë akademike është shumë e vështirë, ëh. Kërkohet fokusim tjetër. Por shkolla ka traditë, nga festimi kalon në punë direkt, edhe në punë duke u fokusuar. Dhe fillon me njëherë nga veprimtaria. Mirë, faleminderit edhe një herë, kënaqësi për mua, si përfaqësues i shkollës, të moderoj këtë seancë. Shkolla ka patur traditë në përvjetorët e saj të zhvillojë dhe një veprimtari shkencore, siç është edhe rasti. Gjithmonë ka përzgjedhur tema me mjaft interes për drejtësinë. Në këtë përvjetor është përzgjedhur drejtësia penale në veprim, dhe është përzgjedhur për shkak të rëndësisë që ka kjo fushë, kjo temë, ka qenë një nga shtyllat kryesore të reformës në drejtësi në 2016 dhe mbas 6 viteve duhet të kthehemi dhe të vlerësojmë rezultatet. Dhe një nga fjalët kyçe që më troqe vëmendje në seancën e parë nga prezantimet ishte produkti. Produkti, rezultati. Dhe mendoj se është momenti për të reflektuar mbi reformën në drejtësinë në fushën penale, në drejtësinë penale, dhe mund të vlerësohet qoftë nga pikpamja institucionale, nga pikpamja procedurale, po dhe nga pikpamja materiale. Dhe trajtimet, besoj nga kolegët e nderuar, nuk do jenë thjesht trajtime akademike dhe teorike, por ajo që është më e rëndësishme është vlerësimi për sa i përket zbatimit praktik, zhvillimeve që ka patur kjo reformë në kontekstin ton, por gjithashtu edhe duke marrë dhe një vështrim nga përvoja e Hollandës, dhe kemi dhe gjyqtarin e nderuar si përfaqësues nga shkolla holandeze e drejtësisë. Mirë, pa unë burko, ne kemi 2 gjyqtarë të nderuar, zotin Altin Binaj nga gjykata kushtetuese dhe zotin Ilir Panda nga
gjykata e lartë. Fillimisht do kenë prezantimet nga kolegët shqiptarë dhe më pas do ketë fjalën e tij kolegu gjyqtari nga Hollanda. Pa humbur kohë, ja kalojmë fjalën zotin Altin Bini. Faleminderit. Faleminderit zoti Berberi. Së pari dua që edhe unë t'i bashkohem urimeve për 25 vjetorin e shkollës magjistraturës. Me këtë rast falënderime për gjithë pedagogët, drejtuesit në vitet të shkollës, stafin administrativ, po ashtu përfituesit nga programet e trajnimit vazhdues edhe ati fillestar të shkollës, dhe natyrisht një falënderim të veçantë për drejtorin e shkollës zotin Rakipi dhe stafin që ka organizuar këtë event të veçantë. Tema kryesore e këtij sesioni, sikurse e përmendi edhe zoti Berberi, është ajo që lidhet me drejtësinë penale në veprim. Edhe në fakt zhvillimi i drejtësisë penale në këto 25 vjet të fundit është i lidhur praktikisht edhe me krijimin edhe fillimin e veprimtarisë së shkollës së magjistraturës. I referohemi mezit të viteve 90, kur drejtësia penale funksiononte mbi bazën e një sistemi tjetër, ishte ai inkvizitor, në cilin u përfshin disa element jo thelbësor të akuzatorit deri në vitin 1995, kur me hyrjen në fuqi të kodeve, kodit penale dhe kodit të procedurës penale, drejtësia penale, modeli i zhvillimit të saj ndryshoi rrënjësisht, duke u bazuar tani tek një sistem akuzator me hapësira krejt të tjera për liritë e drejtat e njeriut, në përgjithësi për garancitë e personave të akuzuar më veçanërisht, dhe po ashtu me të drejta dhe detyrat tjera për organet procedues në fushën e drejtësisë penale. Pikërisht në këtë moment kohor, pra pas mezit të viteve 90, me hyrjen në fuqi të këtij sistemi të ri, është edhe krijimi dhe fillimi i veprimtarisë së shkollës së magjistraturës, edhe unë mendoj që pikërisht për këtë moment është për të njohur një nga meritat e tjera shumë të rëndësishme të shkollës, sepse pas fillimit funksionimit të saj, nga njëra anë nëpërmjet programit të trajnimit fillestar, ofroi një përgatitje adekuate teoriko-praktike për magjistratët e rinj që do duhet të implementonin sistemin e drejtësisë penale, por po ashtu shumë e rëndësishme që edhe merita e shkollës që nëpërmjet programit të trajnimit vazhdues të shkollës, posaçërisht për drejtësinë penale, ju dha mundësi gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistem që ndërkohë operonin me modelin e mëparshëm, që të mundet nëpërmjet këtij programi të debatoni dhe të zhvilloj pikërisht normat e sistemit të ri të drejtësisë penale nëpërmjet programeve të shkollës. Në funksion të zhvillimit të modelit të ri të drejtësisë penale, pas mezit të viteve 90, në vitet që pasuan u miratuan edhe akte të tjerë ligjor, krahas dispozitave të ligjit material dhe atij procedurial, si instrumente të domosdoshëm në duart e organe procedues për të arritur gjitha qëllimet e drejtësisë penale, dhe jo vetëm në rastin konkret ndaj shtetasve që shkelin ligjin, por edhe parashikimet për përgjegjësinë penale të personave juridik, temë e cila në fakt i referohet ndërhyrja ime në këtë sesion, për cilin duhet theksoj paraprakisht që nuk është qëllimi i ndërhyrjes sime që të merrem me elementet në mënyrë detajuar elemente e ligjit, sepse sa më sipër është në fokusin e përvitshëm të programe trajtimit fillestar dhe vazhdues të shkollës magjistraturës, por thjesht duke përmendur në mënyrë të përmbledhur disa nga parashikimet kryesore të ligjit, pastaj për t'u ndalur në rëndësinë dhe në vëmendjen që duhet të kenë gjyqtarët, prokurorët, edhe ata të sapo diplomuar në aplikimin edhe të dispozitave të ligjit në fjalë. Ligji është miratuar në vitin 2007, në fakt është plotësim i detyrimeve të parashkruar në ligjin material, sepse në nenin 45 të kodit penal parashikohej formalisht pikërisht edhe përgjegjësia penale e personave juridik, por që gjithsesi mbetej një
dispozitë deklarative deri në momentin e miratimit të ligjit specifik, sepse parashikoi në vetë kodin penal që procedurat përkatëse si edhe sanksionet që i nështroheshin personat juridik në rastin e shkeljes ligjit penal, do duhet parashikoheshin me ligj të veçantë, i cili pikërisht u miratua në vitin 2007. Njëkohësisht, miratimi i dispozitave të ligjit harmonizoi në mënyrë të natyrshme edhe me parashikimet kushtetuese, sepse liria e veprimtarisë ekonomike, aty ku e ushtrojnë funksionin bazë personat juridik në fushën civilo-tregtare, është pikërisht një nga parimet themelore të kushtetutës dhe garancimi i ndershmërisë në funksionimin e veprimtarisë ekonomike është pikërisht një nga qëllimet e ligjit, sikurse edhe disiplinat tjera që plotësohen me akte disiplinare tjera ligjore. Përcaktimet e ligjit plotësohen edhe nga dispozita përkatëse të ligjeve tjera, kodi penale përmenda, po ashtu kodi i procedurës penale që rregullon procedurat e aplikimit të procedurave gjyqësore dhe sanksione personat juridik që shkelin ligjin penal, por në mënyrë të përmbledhur risitë e ligjit lidhen me përcaktimin tani më në mënyrë detajuar të përgjegjësisë penale nga personat juridik, duke u përcaktuar se ajo buron kur ka shkelje të ligjit penal nga në emër dhe dobi të persona juridik drejt për drejt nga organet përfaqësuese të tij, nga ana tjetër nga persona që veprojnë nën autorizimin e organeve përfaqësuese, ose në mënyrë indirekte kjo përgjegjësi buron kur shkelja e ligjit penal është bërë edhe nga persona të cilët nuk janë kontrolluar apo mbikëqyrur sipas akteve të krijimit të shoqërive nga persona të tjerë, pra ndonse edhe duke mos qenë organe përfaqësues të personit juridik. Ligji po ashtu parashikon si parim përgjegjësinë e shumëfisht të personit juridik, pra pavarësisht nga fakti që mund të ketë shkelje të ligjit penal, personi juridik nuk përjashtohet nga përgjegjësi të natyrave administrative apo fiskale, dhe po ashtu një parashikim ka edhe për dënimet kryesore edhe dënimet plotësuese, ndër dënimet kryesore janë dënime gjob dhe mbyllje e personit juridik, ndërkohë që janë një sër dënime plotësuese që aplikohen që mund të aplikohen nga gjykatat në rastet të shkeljes së ligjit penal. Karakteristike e ligjit është që sanksioni kryesor i dënimit me gjob është i përshkallëzuar në 4 kategori në varësi të natyrës së veprës së kryer, konkretisht rrezikshmërisë së saj, duke u shoqëruar me sanksionin maksimal për vepra shumë të rënda deri në 50 milion lek, ndërkohë që për kundravajtjet penale si shkalla më e ulët e sanksionit penal, dënimi është deri në 1 milion lek. Po ashtu, ligji parashikon që edhe për personat juridik që kryen vepra penale të mund të merren konsiderat një sër e thanash lehtësuese që mund të lehtësojnë aplikimin e sanksioneve ndaj tyre, dhe po ashtu parashikon që dënimet plotësuese të mund të aplikohen së bashku me dënimet kryesor. Ashtu sikurse e thash edhe më parë, krahas një prej qëllimeve kryesor të drejtësisë penale për të bërë drejtësia për shkeljen konkrete të ligjit, pra për parandalimin e posaçëm, me shumë rëndësi dispozitat e ligjit, por edhe sanksionet e parashikuara në të janë edhe për në funksion të një parandalimi të përgjithshëm, sepse disa prej dënimeve plotësues, sidomos të ligjit, shkojnë pikërisht në këtë drejtim për të bërë të mundur që personat juridik të mos bien në fushë veprimin e shkeljes së ligjit penal, sepse pasojat jo vetëm që janë të drejtë për drejta për ta, por nga ana tjetër një sanksion ndaj personit juridik siguron që veprimtaria ekonomike të jetë mbi baza më të shëndoshme. Ndër të tilla do të nënvizoja pamundësinë si dënim plotësues që personi juridik që shkel ligjin penal të mund të marrë pjesë në prokurime publike, të përfitojë nga autorizimet, nga koncesionet, nga licencat e të tjerë. Duke pasur në konsiderat që
në vijim janë edhe mjaft kolegë të tjerë të nderuar që duhet të ndërhyjnë, sa më sipër detyron që edhe unë të jemi përmbajtur me minutazhin, po gjithsesi para se ta mbyll, do doja të thoja që pavarësisht faktit që ndofta në problematikën e mosmarrëveshjeve që do duhet të shqyrtojnë gjyqtarët edhe prokurorët përfshirë edhe të sapo diplomuarit, nuk do të jetë pikërisht ato që lidhet me zbatimin e ligjit penal nga personat juridik fusha kryesore, gjithsesi do duhet që në rastet që shfaqet kjo problematik të mund të aplikohen në mënyrë aktive dispozitat e ligjit, sa më sipër besoj që si detyrë parsorë është e prokurorëve natyrisht, të cilët identifikojnë shkeljen përkatëse dhe vënë në lëvizje ndjekjen penale, por po ashtu edhe gjyqtari i seancës paraprake që ka një rol fillestar kontrollues veprimtarisë hetimore dhe pastaj gjyqtari i themelit që do duhet bëjë një aplikim të përshtatshëm për personat juridik që kryejnë vepra penale. Edhe një herë unë ripërsëris falënderimet për shkollën e magjistraturës, urimet për magjistratët e rinj dhe ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit zoti Binaj. Falenderoj për retrospektivën në zhvillimin historik të drejtësisë penale, duke fokusuar të një instituti i ri, të një risi, që ishte përgjegjësia penale e personit juridik, dhe të gjitha zhvillimet dhe problematikat qoftë nga aspekti normativ, po dhe nga pikpamja praktike. Unë dua të theksoj rolin e shkollës, që u përmend me të drejtë nga zoti Binaj, për të shoqëruar të gjitha reformat. Pra, shkolla luan një rol të rëndësishëm për të sqaruar edhe për të përgatitur magjistratë e rinj, për të ballafaquar dhe për të zbatuar reformat legislative, sidomos në rastin konkret në fushën e drejtësisë, për të sqaruar konceptin institute reja dhe për të paraprirë çështjeve në praktikë. Dhe vërtet duhet ta falenderoj për këtë. Mirë, pa u mburkoja, kalojmë fjalën zotit Panda, antar i gjykatës së lartë. Faleminderit. Faleminderit zoti Berberi, përshëndetje të gjithëve. Në muajin korrik mora një email nga shkolla e magjistraturës, nëpërmjet të cilit njoftohesha për organizimin e 25 vjetorit të veprimtarisë akademike të shkollës, dhe se me rastin e fillimit të vitit të ri akademik dhe të diplomimit të studentëve në 3 tetor do të organizohej konferenca Drejtesia penale në veprim me fokus trajtimin e temave të rëndësishme në këtë fushë. Ashtu si unë, edhe magjistratë tjerë e kishin marrë këtë njoftim, sepse kur binte fjala për planifikimin e veprimtarive profesionale për muajin tetor, dëgjova se data 3 e këtij muaji duhet lihej e lirë për arsye se ishte organizimi në shkollën e magjistraturës. Të them të drejtën, u ndjeva mirë sepse konstatova se edhe magjistratë tjerë kishin kënaqësi dhe dëshirë ardhjen në këtë aktivitet. E pra, të nderuar kolegë, kjo ishte një shenjë asaj çfarë krijon dhe çfarë mund të krijojë shkolla më tej. Ndjeshmërinë, emocionin, vetdijen, shqetësimin dhe aktivizimin e atyre profesionistëve që kanë një lidhje me shkollën dhe që më saktë mund të përmblidhej në termin anglisht feeling. Në ditën e vijim, mora një email edhe nga Dori, në cilin kërkoi nëse mund të angazhohesha për të folur në sesionin e titulluar Drejtësia penale në veprim, ku do të kishte 7 folës, të cilët mendoj që do të flisnin i binte nga rreth 20 minuta secili për një tematik në lidhje me drejtësinë penale. Besoj se çdo kush në këtë sallë kupton se kur thash Dori, e kam fjalën për Ador Lepën, i cili së bashku me Verën, përveç pedagogëve, janë 2 punonjësit më të vjetër të shkollës, që nga themelimi i saj, dhe për këtë meritoj një përshëndetje dhe një mirënjohje të veçantë. E pra, kur komunikova me Dorin, pasi shpreha dakordsinë për fjalën që mund të mbaja, i thash që do doja edhe në një direktivë, më thonjza, lidhur me materialin që duhet përgatitur. Meqense shkruaj që do të ishin 7 folës për drejtësinë penale, mbase do të ishte rreziku që të gjithë folësit mund të binin fyllit në një vrim.
Por Dori pasi më falenderoi, më tha që do të më shkruante në lidhje me orientimin për përgatitjen e fjalës. Mirë po, pak ditë kishin mbetur nga fillimi i gushtit dhe bashkë me gushtin erdhën dhe pushimet. Pushimet njerëzore, por dhe pushimet njerëzore. Normal që unë i fillova ato, pra pushimet, por ndërkohë her pas here më shkonte mendja tek aktiviteti. Dhe meqense nuk e kisha orientimin për fjalën, por ndërkohë tematika kryesore ishte 25 vjetori i shkollës, vetë filluan të më vinin ndërmend njerëz, ngjarje, aktivitete, problematika, të cilat kronologjikisht dhe të ndërthurura me njëra tjetrën përbëjnë dhe historikun e shkollës. Kështu që nga sa më sipër, mendova se edhe në këtë fjalë jo patjetër duhet dhe mund të flitet vetëm për drejtësinë penale. Drejtësinë në përgjithësi dhe atë penale në veçanti e bëjnë njerëzit. Dhe në këta 25 vjet janë të shumë njerëzit që kanë kaluar nga kjo shkollë. Kanë hyrë këtu, kanë studiuar, janë diplomuar, kanë filluar punën, janë përpjekur, kanë sakrifikuar, kanë punuar shumë dhe me sukses. Por ka patur dhe nga ata që kanë gabuar. Kanë gabuar dhe deri në atë shkallë sa që janë detyruar të largohen. Keqardhje për një pjesë të atyre magjistratëve të larguar si pasojë e zbatimit të ligjit nëpërmjet interpretimit të ngushtuar të tij. Ndoshta ky është një fenomen njerëzor që ka dhe nuk mund mos ketë brenda dhe elementet e patjetërsueshme jetësore, si ato pozitive dhe ato negative. Por kjo është jeta. E pra, edhe shkolla dhe produktet e saj, magjistratët, duam apo nuk duam, janë pjesë e jetës njerëzore. Dhe këtu unë doja të ndalesha fillimisht. Çdo fushë së drejtës lidhet me jetën, por e drejta penale lidhet me jetën në një kuptim më të fortë, sepse ajo ka për detyrë përveç të tjerëve ta mbrojë jetën. Këtu magjistratët kanë dhe duhet të kenë një rol jo vetëm profesional, por edhe njerëzor. Në dhënien e drejtësisë, ata duhet të shfaqin edhe anën e tyre njerëzore. Sensi i njerëzores është një detyrim deontologjik. Madje është një përbërës i detyrueshëm i veprimtarisë së gjyqtarit. Në një dokument të hartuar nga Rjeti Evropian i Këshillave për Gjyqësorët, shprehet se detyrimet deontologjike të gjyqtarëve, pra sensi i njerëzores të gjyqtarit, manifestohet nëpërmjet respektit ndaj personave dhe dinjitetit të tyre në të gjitha rrethanat e jetës së tij profesionale dhe private. Njerëzorja që nënkupton ndjeshmërinë për situatat që i nënshtrohen gjykimit të tij, bën që gjyqtari të vlerësojë dhe ta konsiderojë dimensionin njerëzor të vendimeve të tij. I takon atij që në vlerësim të fakteve dhe në fazën vendimmarrëse të gjejë një ekuilibër ndërmjet dhëmshurisë, empatisë, të kuptuarit, ndëshkimit dhe ashpërsisë, në mënyrë që zbatimi i të drejtës prej tij të njoftohet dhe të kuptohet si legjitim dhe i drejtë. Është e njohur në jurisprudencën e vendeve demokratike figura e gjyqtarit vlerave. Cilat janë këto vlera? Dhe a i kanë magjistratës shqiptar ato? A i zbatojnë dhe i zotrojnë ata vlerat e gjithë pranuara? Nuk po futem këtu as në renditjen e vlerave dhe as në diskutimin e njohur për të zgjidhur dilemën ndërmjet gjyqtarit deklarues apo mekanik të ligjit dhe gjyqtarit krijues të tij. As edhe për të renditur vlerat e një gjyqtari, duke filluar nga pavarësia, panshmëria, integriteti, sjellja e hijshme dhe vetë përmbajtja, kujdesi i dur dhe profesionalizmi, respekti dhe aftësia për të dëgjuar, trajtimi i barabartë dhe transparenca të cilat njihen si standardet e etikës gjyqësore dhe rregullat e sjelljes gjyqtarëve, duke qenë gjithashtu parimet bazë të kodit të etikës gjyqësore të miratuar nga Këshilli i Lartë Gjyqësor me vendimin e tij numër 171 datë 22/4/2021. Por unë dëshiroj të theksoj edhe vlera të tilla njerëzore, si të qenit i shoqërueshëm, mendje hapur, pse jo mendje prehtë, i sinqert, këmbgulës, i përqendruar, kontribues, i dashur, i ndjeshëm dhe tolerant. Praktika gjyqësore është një vlerë më vete e magjistratëve, sidomos e gjyqtarëve. Vetë jurisprudenca ka marrë dhe vazhdon të marrë një vlerë në rritje. Është detyrë e gjyqësorit qartësimi i normave ligjore, sikur ato rezultojnë të vjetruara, ashtu edhe kur kemi të bëjmë me fusha të tjera të jetës, si rrjedhoi edhe të drejtësisë. Sigurisht pa krijuar norma të reja, por duke interpretuar ato në mënyrë të kujdesshme dhe me maduri.
duke I sugjeruar edhe ligjvënësit ndryshimin eventual të legjislacionit përkatës. Juristi I njohur italian Piero Calamandrei shprehet se nuk them si kundër dëgjoj të përsëritet se zgjuarësia e tepërt është e dëmshme për gjyqtarin, por them se gjyqtari përsosur është ai tek I cili intuita e gjallë njerëzore mbizotron ndaj arsyes së akut. Sensi I drejtësisë, fal të cilit pas njohjes së fakteve ndihet fill se nga anon e drejta, është një virtyt I lindur që s'ka të bëj fare me teknikalitetet e së drejtës. Është si një muzikë ku zgjuarësia më e madhe nuk e zëvendëson dot veshin muzikor. Nga sa më sipër, mund të rezultojë edhe shpreha se gjyqtar lind dhe nuk bëhesh. Është kjo një shprehje latine me të cilën shumë prej nesh mbase nuk janë dakord. Mirë po, pak rëndësi ka kjo. Rëndësi ka thelbi që përmban kjo shprehje. Dhe unë mendoj se thelbi I saj lidhet me atë që quhet sens. Në rastin ton, sensi I drejtësisë. Sepse si për shumë të tjerë dhe për mua, drejtësia është një sens. Çështja shtrohet nëse këtë sens ose e ke, ose nuk e ke. Por, edhe kur dikush nuk e ka, unë, ndoshta ndryshe nga të tjerë, mendoj se ai mund të kultivohet. Po, mund të kultivohet. Si mund të kultivohet? Kjo është një çështje të cilës do të më lejoni të kthehem pak më poshtë. Ndërsa unë po I kthehem edhe një herë Calamandreit me shprehjen e tij se tek gjyqtari nuk ka të bëjë dhe aq inteligjenca, e cila mjafton që të jetë normale, aq sa e një njeriu mesatar, siç quhet quod omnes intellegunt. Mbi të gjitha vlen e përsia morale, e cila duhet të jetë e tillë sa ta bëjë gjyqtarin që ai mund ta falë edhe avokatin që është më I zgjuar se ai, pra se vetë gjyqtari. Një element tjetër I rëndësishëm I anës njerëzore janë emocionet. Thuhet rëndom se gjyqtari duhet I mbajë larg emocionet, por unë mendoj se gjyqtari nuk ka pse të friksohet prej tyre. Një arsyetim pa emocion të çon në vendime jo të mira, ashtu si mos kontrollimi I emocioneve të çon në njohuri të këqija. Duke ju kërkuar leje edhe një herë që t'i kthehem në fund çështjeve etike, po trajtoj disa probleme juridike që ndeshen në praktikën e gjykatës lartë lidhur me drejtësinë penale. Njëra prej tyre është ajo e mbrojtjes efektive. Tashmë të gjithë jemi të ndërgjegjshëm për zbatimin e këtij parimi, standardi, praktike gjyqësore e tjera. Në gjykatën e lartë shpesh rezulton se I gjykuari rekursues nuk e ka bërë dhe nënshkruar rekursin me avokat. Në bazë të ligjit dhe një praktike të njohur tashmë të gjykatës lartë dhe gjykatës kushtetuese, në bazë pikës 2 të nenit 435 Kodit Procedurës Penale, të titulluar paraqitja e rekursit, akti I rekursit dhe memorje duhet të nënshkruhen me pasojë mospranimi nga mbrojtësi. Kur I pandehuri nuk ka mbrojtës, kryetari I kolegjit cakton një të tillë. Por ajo çka gjyqtarët të shkallës parë dhe të apelit, por dhe prokurorët, madje edhe avokatët, duhet të kenë apo të bëjnë kujdes, është se tagrat që I pandehuri I jep avokatit në seancën gjyqësore duhet të jenë të qarta dhe të plota. Dhe kjo jo vetëm që duhet regjistrohet në sistemin audio, por edhe të shkruhet qartë në proces verbal. Kështu në gjykatën e lartë nuk do të ketë më mospranime rekursesh për shkaqe formale, në rastet kur ato nuk janë nënshkruar nga mbrojtësi dhe po kështu mospranime rekursesh të nënshkruara nga mbrojtësi I papajisur me prokuror apo me tagra të qarta të përfaqësimit të deklaruara në seancë gjyqësore. Sugjerimi im është që të bëhet kujdes duke ia shpjeguar të pandehurit rëndësinë e këtij parashikimi ligjor me pasojë mospranimi. Ndryshimet e vitit 2021 të Kodit Procedurës Penale, ndër të tjera parashikohen dhe faktin që shqyrtimet gjyqësore në gjykatën e lartë si rregull të bëhen mbi bazë dokumentesh në dhomë këshillimi. Ky ndryshim ndikoi dhe do të ndikojë ndjeshëm në evadimin e një numri të madh çështjes, jo vetëm penale, por edhe të fushave të tjera civile dhe administrative. Mirë po, ndodh ndonjëherë që për shkaqe të njohura tashmë, nga vendimi I gjykatës së apelit, bërja e rekursit dhe deri në shqyrtimin e tij kanë kaluar disa muaj dhe disa vjet. Kjo situatë ka çuar ndonjëherë në rezultate të papëlqyeshme dhe me ndikim publik, sidomos kur vendimi është ekzekutuar, I gjykuari ka kryer dënimin ose më keq, ai mund të ketë ndruar jetë. Mendoj se prokurorët e prokurisë përgjithshme duhet të jenë më aktiv
dhe më të orientuar në çështjet që gjykohen në gjykatën e lartë, aq më tepër që njoftimet dhe publikimet e datave të gjykimeve konkretisht bëhen 30 ditë përpara. Kjo gjë do të evitoj disa raste të papëlqyeshme të përmendura më sipër. Një çështje tjetër që dohet trajtoja është ajo e disa vendimarrjeve të gjyqtarit seancës paraprake, sidomos në pushimin e disa çështjeve ose akuza penale, nga ku ky gjyqtar për mungesë provash ose mungesë të elementeve të veprës penale ka kompetencën për të pushuar çështjen të caktuar nga ligji. Por deri ku shkon kjo kompetencë? Dispozita procedurale ku bazohet gjyqtari i seancës paraprake është neni 332 i kodit procedurës penale, i titulluar Vendimi i gjyqtarit seancës paraprake. Dhe kjo dispozit parashikon që në përfundim të hetimeve paraprake, kur procedohet për kundërvajtje penale, prokurori vendos pushimin e akuzës ose çështjes, po përmend vetëm 2 nga pikat. A-ja, kur del qartë se fakti nuk ekziston, dhe D, kur del se i pandeuri nuk ka kryer veprën penale ose nuk provohet që e ka kryer ai. Në fakt ka një ndryshim që unë do ta quajë ndryshe mos një drejtshmëri ndërmjet shkronjës A, ku thuhet del qartë se fakti nuk ekziston, dhe shkronjës D, ku thuhet se del se i pandeuri nuk e ka kryer veprën ose nuk provohet që e ka kryer ai. Pra, fjala qartë nuk figuron kur vendoset pushimi i çështjes ose i akuzës për mungesë provash. Për këtë ka 2 mendime. Formalisht, gjyqtari i seancës paraprake e ka të drejtën të parashikuar edhe literalisht në kodin e procedurës penale, ndërsa përmbajtësisht ka disa diskutime. Në fakt, gjyqtari i seancës paraprake, figura e tij si subjekt i procedurës penale e ndihmon dhe i jep zgjidhje kontradiktës ose sherrit në thonjza, as pak profesional, ndërmjet organeve të procedimit penal gjatë hetimit dhe gjykimit në një çështje. Të gjithë e dim mekanizmin shpeshherë jo profesional, kur policia e referon çështjen te prokurori, i cili për të qenë në rregull e dërgon atë në gjykatë. Gjykata shkallës parë, megjithëse akuza është cop-cop, kur i thon, jep fajsi duke menduar se do ta zgjidhë gjykata e apelit. Dhe kjo e fundit, duke menduar se ka dhe një nivel më të lartë, e lë vendimin në fuqi duke menduar se do ta zgjidhë gjykata e lartë. Por si bëhet në gjykatën e lartë, e cila duke parë se vendimi nuk është i bazuar në prova, por duke qenë se është detyruar të shikojë vetëm ligjshmërinë, gjendet në dilemën e gjetjes së ndonjë artifici, të paktën për ta kthyer çështjen për shqyrtim. Po me drejtësinë çfarë ndodh? Sepse në fundit gjyqtarët janë për të dhënë drejtësi. Prandaj them se në këtë rast gjyqtarët e seancës paraprake vlen dhe kryen shumë punë. Arsye ose ratio e ligjit e nenit 332 të kodit procedurës penale është garantimi i hetimeve të plota. Legjislatori me anë të dispozite i ka dhënë gjyqtarit seancës paraprake jo vetëm ushtrimin e kontrollit dhe filtrit të hetimeve paraprake, por njëkohësisht ai bën verifikimin nëse kërkesa për dërgimin e çështjes në gjykatë ka elemente të mjaftueshme për të mbështetur akuzën në gjykim. Ligji dhe praktika kanë elaboruar goxha këtë pjesë dhe elementet ligjore unë nuk do t'i përmend sepse marr dhe kohën e pjesëmarrësve të tjerë, por se çfarë mund të bëj gjyqtari i seancës paraprake është mjaft e qartë. Çështja qëndron çfarë nuk mund të bëjë ai. Mendoj se gjyqtari i seancës paraprake nuk mund të bëjë një vlerësim më të thellë se ai që i kërkohet në këtë seancë, pra paraprakisht. Si dhe nuk mund të hyjë në çështje të vlerësuarit të provave dhe çmuarjes tyre në kuptimin e të provuarit, vlerësim që bëhet në kontradiktoritet dhe në një debat gjyqësor që është karakteristik e gjykimit në themel të çështjes. Ka raste kur gjykatat e faktit kanë kaluar caqet e vlerësimit dhe të kompetencës që ligji procedural i njeh duke mos interpretuar sakt nenet e dispozitat e përmendura në nenin 332 shkronja 1C e kodit procedurës penale dhe në paragrafin e parë nenit 328 të këtij kodi. Gjyqtari i seancës paraprake nuk mund t'i hyjë vlerësimit të provave, të vlerës tyre në raport me faktin apo fajsin, apo vlerës tyre në raport me prova të tjera, pasi kjo mund të bëhet vetëm në seancë gjyqësore
të gjykimit të themelit të çështjes në kushtet e një debati gjyqësor dhe kontradiktoriteti. Por ka dhe nga ato raste kur nga disa të pandehur të dërguar për gjykim, gjyqtari i seancës paraprake çmon se për një pjesë të tyre ka prova të mjaftueshme në mbështetje të akuzës dhe pranon kërkesën e prokurorit dhe dërgon çështjen në gjyq, ndërsa për disa të tjerë e pushon akuzën ose çështjen për mungesë provave. Edhe në këtë rast, formalisht gjyqtari i seancës paraprake mbase është në rregull, por është gjykimi i themelit ai që do ta ndajë çështjen përfundimisht. Kolegji penal i gjykatës së lartë në disa raste ka çmuar se gjyqtari i seancës paraprake për shkak të zbatimit gabuar të dispozitave të mësipërme ka marrë padrejtësisht rolin e gjyqtarit të seancës, duke zgjidhur në themel çështjen, ndërkohë që kompetenca e tij ka qenë kontrolli i cilësisë së hetimeve, nëse ato kanë qenë të plota ose jo, dhe nëse kishte vend që organi procedurës të kryente veprime të tjera hetimore apo të kërkonte burime të tjera provash në lidhje me ekzistencën e faktit penal dhe autorët e saj. Kolegji penal ka risjell në vëmendje se kur gjyqtari i seancës paraprake referuar neni 328.1 shkronja 10 Kodit procedurës penale mund të vendos pushimin e çështjes vetëm kur prima facie del se i pandehuri nuk e ka kryer veprën penale ose nuk provohet që e ka kryer, ndërsa në rastin kur gjyqtari i seancës paraprake bën vlerësimin e provave përtej çdo dyshimi të arsyeshëm, atëherë ai merr kompetencat e gjykatës që do ta shqyrtojë çështjen në themel. Problematika hasen gjithashtu edhe me disa pjesë të marrëdhënieve jurisdiksionale me autoritetet e huaja, siç janë ekstradimi dhe njohja e vendimeve penale të huaja. Kuadri ligjor shqiptar akoma nuk ka një harmonizim të normave ligjore midis protokollit të 4 shtesë të Konventës për ekstradimin me ligjin e brendshëm për sa i përket situatës së normës zbatueshme dhe për parashkrimin e ndjekjes penale ose të dënimit në një rast paraqitjes së kërkesës për ekstradim nga autoriteti huaj gjyqësor. Neni 491 shkronja Ç dhe Ë të Kodit procedurës penale parashikon kriteret ndaluese për ekstradimin duke parashikuar ndër të tjera se ekstradimi nuk mund të jepet edhe në rastet kur ka filluar procedimi penal ose është gjykuar në Shqipëri, edhe pse vepra penale është kryer jashtë shtetit, si dhe kur është parashkruar ndjekja penale ose dënimi sipas ligjit të shtetit të kërkuar. Nga ana tjetër, protokolli 4 shtesë i Konventës, ratifikuar nga Shqipëria dhe hyrë në fuqi me nenin 1, ka ndryshuar nenin 10 Konventës Evropiane për ekstradimin, duke parashikuar se ekstradimi nuk miratohet kur ndjekja penale ose dënimi i personit kërkuar është parashkruar sipas ligjit të palës kërkuese dhe ekstradimi nuk refuzohet për arsye se ndjekja penale ose dënimi i personit të kërkuar do të parashkruhet sipas ligjit të palës së kërkuar. Pra, vret një kolizion midis Kodit procedurës penale të Republikës së Shqipërisë, protokollit 4 shtesë Konventës Evropiane të ekstradimit dhe në një sër vendimesh të gjykatave të faktit vjet re që ato zbatojnë vetëm parashikimin e Kodit procedurës penale, ndërsa shmangin zbatimin e parashikimit konventës, edhe pse në hierarki konventa qëndron mbi ligjin e brendshëm. Për zbatimin e dispozitës ligjore konkrete, në rast koalizionit të normës ndërkombëtare, normal që na vjen në ndihmë neni 122 i kushtetutës dhe jurisprudenca e gjykatës kushtetuese në interpretimin e kësaj norme. Sipas jurisprudencës kushtetuese, normat ndërkombëtare kanë përsi mbi ligjet e vendit që nuk pajtohen me to. Konkretisht, nenet përkatëse dhe vendimin e gjykatës kushtetuese nuk po e përmend. Por, një problematik tjetër e konstatuar është rasti i njohjes së vendimit penal të huaj. Në rast se ndaj personit ka vendime gjyqësore, dhe kjo ndodh në shumë raste, pra kur ka disa vendime gjyqësore, shpeshherë gjykatat e faktit si vendim gjyqësor, mbi të cilin bëhet njohja dhe konvertimi sipas ligjit shqiptar, i referohen vendimit prokurorit që ka bërë bashkimin e dënimeve në një të vetëm. Këtë vendim ato e marrin për bazë edhe për efekt të llogaritjes së afatit parashkrimit në zbatim të parashikimit nenit 54 të ligjit për marrëdhëniet jurisdiksionale me autoritetet e huaja për çështjet penale, që parashikon shprehimisht se vendimi penal i huaj nuk ekzekutohet në Shqipëri kur është parashkruar dënimi sipas legjislacionit të brendshëm. Kolegji ka mbajtur qëndrimin se vendimi i prokurorit për bashkimin e dënimeve nuk mund të barazohet me vendimin penal të huaj dhe sanksionin që është parashikuar në këtë vendim. Gjykatat në zbatim të kritereve ndaluese për njohjen e vendimit penal të huaj
të parashikuar nga Kodi i Procedurës Penale dhe ligji numër 10.193/3/12/2009 duhet marrë në konsiderat vendimin gjyqësor të formës prerë ose vendimet gjyqësore të formës prerë, për të cilët kërkohet njohja dhe jo vendimin e prokurorit për bashkimin e tyre, i cili nuk përbën vendim gjyqësor të formës prerë, por ka vetëm efekt për vlerë për efekt ekzekutiv. Problematikës së hasur në marrëdhëniet jurisdiksionale me autoritetet e huaja, në kolizionin ndërmjet normave të konventave, përfshirë dhe protokollet e tyre, dhe normave procedurale penale apo dhe materiale ku magjistratët gjenden përpara dilemës se cilat norma do të zbatojnë, i shtohet dhe rasti kur ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe shteteve të veçanta ka marrëveshje të posaçme, të cilat veç të tjerave parashikojnë edhe aplikimin e parimit të reciprocitetit. Një situatë e tillë bën që tek zbatuesit e të drejtës dilema të shndrohet në një trilem. Situata e mësipërme së pari konfirmon lidhjen e të drejtës penale, procedurale dhe materiale me të drejtën ndërkombëtare, dhe së dyti na kujton shprehjen e përdorur rëndom në shekullin e kaluar se e drejta ndërkombëtare është një drejtë e dobët. Kjo situatë do të mbetej teorike në rast se nuk do të ishte jurisprudenca, pra praktika gjyqësore. Dhe është kjo jurisprudencë që nëpërmjet vendimeve të saj duhet të kontribuojë duke dhënë zgjidhje parimore me arsyetime korrekte derisa të konsolidohet praktika gjyqësore. Në këtë drejtim edhe shkolla e magjistraturës mund të japë ndihmën e saj dhe institucionalizimi i klinikës ligjore është një mundësi mjaft e mirë. Duke u larguar përsëri nga çështjet tekniko-profesionale, po shtroj edhe një çështje tjetër që ka të bëjë me organizimin dhe bashkimin e magjistratëve në shoqata ose grupe, sigurisht jo politike, mbas edhe në klube, pse jo, për çështje dhe probleme të profesionit, të etikës, për çështje ose tema shkencore, morale, historike e të tjera. Kur thash më sipër se sensi i drejtësisë mund të kultivohet, kisha parasysh pikërisht edukimin. Jo vetëm edukimin shkollor, sepse edukimi nuk fillon, por as edhe mbaron në shkollë, përfshirë këtu dhe shkollën e magjistraturës. Dhe pikërisht veprimet të tilla mund të ndikojnë në kuptimin më të mirë të fjalës në edukimin e magjistratëve me mjaft elemente profesionale, shkencore dhe njerëzore. Përfshirë këtu dhe atë që e quajta sensi i drejtësisë. Për ta mbyllur, po i kthehem edhe një herë ides se magjistrati në dhënien e drejtësisë duhet shfaqet jo vetëm profesional, por edhe njerëzor, duke perifrazuar në këtë rast Martin Luther Kingun, i cili thoshte se ligji s'mund ta ndryshojë shpirtin e njeriut, sigurisht. Ligji mund të mbajë me frerin në gojë njeriun e pa shpirt dhe njeriun me bisht. Dhe duke qenë se nuk para më pëlqen që t'jap këshilla, merrni qoftë një sugjerim. Magjistrat, jepeni drejtësinë penale, madje edhe ndaj ndonjë specie me bisht, por jepeni si njerëz sigurisht. Faleminderit. Faleminderit zoti Panda. Në fakt jo për të mbrojtur Dorin, jashtë quajturit Dori, që është zoti Adur Koleka, përgjithësi marrëdhënie me jashtë, por ne me qëllim nuk kemi dhënë direktiva për prezantimet, sepse kemi patur besim te originaliteti dhe krijimtaria e forcëve. Pra kemi patur besim te zgjedhja e forcëve me njohuritë dhe rasti Pandës nuk është një. Pra kemi patur të drejtë që nuk kemi dhënë direktiva. Dhe kuptohet që të gjitha ato që u thanë, sidomos me pjesën e cilësive etike, cilësive që do të ketë gjyqtari, magjistrati, në fakt janë vërtet që gjithmonë përsëritën dhe theksohen sepse janë shumë të rëndësishme. Zoti Panda tha, përdori edhe një shprehje për çështjen e sensit të drejtësisë, që unë besoj, tha, që sensi i drejtësisë mund të kultivohet. Jam të ata që tani unë besoj se përfaqësoj të gjithë pedagogët e shkollës që ne besojmë patjetër që sensi i drejtësisë mund të kultivohet, sepse nëse ne nuk besojmë te tezë, te kjo ide, do të bëjmë diçka tjetër.
do bëjmë një profesion tjetër, do bëjmë një punë tjetër. Në fakt edhe çështjet që u ngritën, problematika që u reflektua dhe u prezantua nga zoti Panda që lidhet me jurisprudencën gjykatare është me shumë interes. Domethënë çështjet vetëm sa u evidentuan si një lloj problematike, të cilat mund të shërbejnë për të reflektuar më tej dhe për të zhvilluar diskutimet në vijim, qoftë më pas prezantimit të tretë, qoftë edhe në seancën e mëpasme pas drekës. Tani pa humbur kohë, kalojmë fjalën zotit Kis Klomp, gjyqtar nga qendra e trajnimit të Hollandës, trajnimit gjyqësor të Hollandës. Okay. Thank you very much for your introduction. First of all, I'd like to make something clear, because I'm not from the Dutch School of Magistrates. To keep up transparency, I'm a simple senior judge of the Court of Amsterdam. So you might ask, why the hell are you here? And I will explain this to you. I've been working here about 5 years ago, during a session of years, on the subject of human trafficking, one of the most gravest of breaches of personal and physical integrity, in my opinion. That's one reason to be here. The second is a more trivial reason. Anta Pari, she's sitting on my right side. She's the defendant in my view. And she said, well, would you like to come to Albania and to Tirana to join the SOM anniversary, 25th anniversary? Just by line, congratulations, director. I said, well, okay, great. It's good to see some people back. And on my left side, Claudian Corucci, Amana Boxi, Sanu Simone, and Rigori, and Arta. So it's nice to see you again. But they said, well, and I said, okay, I agree, I will come to you. I said, well, this one slide point, you have to make a presentation. Okay, so I said, what to do? So I thought about my presentation, which I didn't know the theme of this meeting, criminal law in action, which I knew this morning for the first time, but I do going to speak about criminal law in action. From the Dutch point of view. Second, I want to congratulate all the former graduates, dear colleagues, good to see you all, and all the best to you and your family. This is one of the best jobs you can have. I'm 64 years of age. I've been in the law business for 40 years, and the majority of my time was in criminal law. And if I compare the current criminal law with the law when I started, you were up to big changes. So keep up. You're the backbone of the rule of law, and you keep to this. And it's a tough job. I will explain this to you a bit later. All the best to you, and good luck, and keep the spirits up. You will manage. I have great confidence in you all. Thank you very much. What I'm talking about is behind me, which I've never been this big in a presentation. It's a bit, well, it makes me a bit uneasy, but like I used to do, I made a PowerPoint presentation, which is available to you all, if you might be interested. And I'm going to talk to you about a subject which is hot at the moment in the Netherlands. And I thought it might be interesting for you to know what's going on behind the dikes. I work in the Criminal Court of Amsterdam. I've been an appeal court in the Court of The Hague. I've had several jobs, but my fields of work are international criminal law, serious crime, and organized crime. So I've done this for years, and I will keep on doing this for at least 5 years until I'm 69. So I think it's a nice time to stop. This is my presentation. Let's see if this works. Yes, it works. Thank you. For the next 20 minutes or so, I will tell you about criminal cases in which there have been agreements between the defense and the prosecution and the courts, which is a very difficult project. I will give you, in view of the continuous training of you all, some words on the Dutch Criminal Code. That's the Dutch Code of Criminal Procedure. So, and only 2 minutes. So this is a rough introduction of criminal law. And I have to tell you something about the experiments and court decisions. And this is a really actual topic because there has been an assessment of the Prosecutor General at the Supreme Court in June of this year. And last week, Tuesday, there was a ruling of the Supreme Court.
And we all looked out for this ruling because we want to know what the boundaries were of these kind of agreements in criminal procedure. Where's the role of the judge? Where's the role of the parties? And what can you do? And by what standards do you judge these kind of things? And I will make some final remarks on consequences for the legal practice. I don't think we differ much, you and I, in the assessment of criminal proceedings. My view is that, looking back over the last 20 or 30 years, is that the procedures get more and more complex, and by several elements. They take more time, several years, some 10, 12 years, which is incredible. And when you see the atmosphere in the courtroom, it's getting more aggressive, more militant. You've got the prosecution on one side, the defense on the other side, and in between the judge and the court, the chair of the courts and the chairman of the courts. And you have to deal with all kinds of elements and keep this space in the procedure, but keep an open mind for human rights and defense rights, which is essential because you are all members of the European Charter, of course. And special element, I've been around a bit in Albania, I've traveled through Albania, got an idea about the situation. The media, they play a rather big part in this discussion. I just put it out, I put trial by media or trial through media, I think which are more or less the same aspects. And you see this discussion reflecting on Parliament. You see the Parliament asking questions to the Minister of Justice. Well, what's going on? We read this. There's no timely justice. There are things going on. Why did the court decide to acquit? So, of course, the guy did it. He's a bad guy. He did it. And you see the Minister of Justice wrestling with this kind of questions. And they say, well, this is the judge decide. We've got an independent judge. Well, he or she is he's the one in charge, and he's responsible. And all this puts pressure on us. I say us, you two all there, new judges and the experienced judge. I feel this pressure. He gets his cameras in courtrooms. They film all the time. It's being sent on TV, at least the parts they like for the news, not the overall view. And the big problem is the vacancies of judges and prosecutors and the rising of the workload, which asks for efficiency in some extent. And of course, you have the duration of pre-trial detention, which is essential. You can't keep people all the time behind bars. And also this between reasonable time, which is an extra effort. A tendency, I think, recognize here is the injured parties. They going to play a prominent role in the criminal proceedings more and more, even though you can ask, well, is this still a criminal proceeding or an injured parties proceeding? So there's a tendency from that. And they find the public and they find the media. They say, well, these people are victims of injustice. They have been done harm and they should be recognized. The effect on sentencing is, of course, evident. A sentence after 10 years, where you say, well, what's the point of sentencing after 10 years? What's the extra? And of course, the point of timely justice. So from 2019, courts in the Netherlands have tried to say, well, what can we do to combine the efficiency with human rights? And that's the tension I want to discuss with you. A big problem in the Dutch Criminal Procedure Code is the fact that there's no legal base for these kinds of agreements. So the question was, how far can you reach to make an agreement? So when there were prosecutors, mainly prosecutors and courts and defense lawyers were trying, well, what can we reach? What's in it for us? What's the extra for us? Do we get a lower sentence? Do we get more? Well, that's not clear what cannot be done. That's the point I'm talking about. So this is Dutch Criminal Procedure Code in 2 minutes. Because you're all brilliant, because you are judges, so you understand in 2 minutes what the Dutch code is like. And I put it not for you, but there is behind me. We got this article, the first article of the code, which says, well, criminal proceedings can only be done by law. So if the law doesn't give the opportunity to follow this kind of procedure, you can't do it. So this is an extra law procedure we are trying to adapt. And there's an extra problem that in Dutch law,
the prosecution is leading, is a leader. The prosecution decides what is being put to court and what people are being put to court. So the prosecution can choose not to prosecute, what to prosecute, and what to prosecute not. If the case is going to court, you can't withdraw the case, so you have to stay on the court. And on the end is the Article 348 and 350. I think you have similar articles in your law, which are called the so-called formal and material question to be answered by the court. And they are, and I summarize them in the next slide. Oh, I just forgot to use my device. Excuse me. Oh, right. You were charging it also. Okay, let's see. Background procedures. Okay. CCP. Right. I'm back where I started. So, well, they say women can do two things at the same time. Men cannot. So I just have to apologize. Article 348 says, well, this is a formal question. Is the case admissible? Is the prosecution admissible? Is it admissible? And is there reason to drop the charges? Somebody's mentally totally incapable of understanding the procedure. You can't drop the charges. And the question of Article 350 are the questions, well, is there enough evidence? Is it a criminal case? Is the defendant criminal? And what kind of measure of punishment do you give? These are the things, and these are relevant for your knowledge and understanding what I'm going to explain. Let me clear to you, and yes, the Dutch experiments are no plea bargaining. We don't want to have plea bargaining. There has been a big discussion in Parliament. Do we want the American system? Do we want plea bargaining? We do not. No charge bargain, no sentence bargain, no fact bargain. We just want to do the cases in the court, and we want to strengthen the role of the court. The court has the end and the final decision to make. And it's interesting because there's this discussion between the courts and the Minister of Justice and Parliament. And the question is, what can courts decide and what is it up to the legislator? And the legislator say, well, I don't make any rules on this point. Let the courts be on their way. Now, there's a response of the Supreme Court in which I will discuss with you. As I promised, the Supreme Court did a ruling on trial agreement last week, Tuesday, to finish an old procedure. There was a case from the court of Limburg, which is from the south of the Netherlands, and they wrote an evasive and big decision, and it was taken to the Supreme Court by the Prosecutor General. The Prosecutor General in the Netherlands is not a prosecutor, is a highly recognized law professor, combination law professors, to put essential matters to the Supreme Court, and they can skip appeal, even if the case is finished and there's no appeal, they can take it to the Supreme Court because they want to know, have questions about the reasonableness of the decision and to answer essential questions about this procedure. So you can skip the procedure and it doesn't affect the parties, but it is essential to know. And interesting is the question, well, who decides, the Supreme Court or the legislator? And the Supreme Court, they decided, well, we give some general remarks on this procedure. We were not a legislator, so it's up to the legislator. So it's a pushing between the legislator and the court who's to decide. But the Supreme Court said, well, it's your part, it's your cup of tea to say and to a certain extent. Okay, so I would want to take you. I think I might run out of time. Excuse me, Chair. Yeah, you have 10 minutes. 10 minutes. Okay. I will use the 10 minutes. Some experience from Dutch procedure. Well, the question, of course, is where is the initiative? Who's trying to get this agreement? And to be frank, it's not the court, but in the majority of cases, it's what the prosecution. And I discussed it with my wife. I said, what do you do? My wife is a prosecutor, so and we never agree, but we still keep on married. So it's nice to know. It just remember I've got one thing to tell you. I wrote it down from our meetings. I look at Albana and Claudian. The first time I was here, I didn't know anything about Albanian law, and I still don't. But when the graduation procedure was going on, Anna and I said, well,
all these women are called Sonja. Might it be a criterion to be called a judge? But then I realized that Sonja means different things and not your first name as a lady. So you should know what you know and what you don't know. But I know what Sonja means now, and not a girl's name. Okay, the majority of cases is by the prosecution. And sometimes there's an initiative from a court itself, which is rather remarkable. In general, the biggest percentage of cases are older cases. We prolong and prolong and prolong and prolong, and there's no decision. There's an experiment of the Dutch Appeal Court in The Hague, which they have a fast-track procedure, which I don't discuss. And there's a new development. It is very special. There are cases where the court decided, well, we anticipate about the length of the procedure. We think this case will be of a long procedure, and we want to intervene now. Which is strange because as a court you intervene in the pre-trial proceedings of a case. So I'll explain this to you later. In the Limburg court case, which I show you now, it was a very old case, and it was not a simple case. It was a serious crime case. The court ruled in November 2021, and it was a trial agreement to finish the case. And to give you an idea what kind of facts were at stake, there was arson, there was threat, there was theft, there was fencing of stolen cars, and there was participation in a criminal organization. You say, well, this is serious crime. And the court decided to 150 days detention with withdrawal of the pre-trial detention. We say, well, it's incredible. And they decided on the evidence, the qualification, the punishment, the injured party, and the confiscation of criminal assets. And everybody say, well, what the hell is going on in the south of the Netherlands? What do you do? What do you do? And the interesting question was, how did they get this low sentence? What for us, in case we get 3 or 4 years. And second, what are your standards to judge these agreements? And the court said, well, we judged the agreements on the reasonability. It was a reasonable solution. Everybody say, well, this is going to be quashed by the Supreme Court, but the Supreme Court surprised us by this case. So you keep in mind, this is an older case. There was a new case of the Court of Rotterdam, which was from December 2021. And they say, well, the aspect of elderness is not relevant. We want to do this case as soon as possible. And these are the elements of the case. It was a foreign defendant. It was import of cocaine, criminal organization, money laundering, and possession of arms. I should say, in general, a heavy case. And the problem was that in these cases, you might have these cases too. There was discussion about encrypted messages, and there's a lot going on encrypted messages. How can we reach those messages and to keep it as a legal evidence? Now, this was 125 pages of requests of the defense, and of course said, well, we're crazy to go into this discussion. It would take years and years and years. And so they decided, on the initiative of the chair of the court, to say, we'll take the parties together, see what we can do. And they made an agreement. They made a deal about the request. And the interesting aspect was that the court decided to do it in certain stages in court and to keep up the external transparency of the court, to say, well, we don't want any backdoor agreements. We want to show the public what the discussion is going on. I think this is essential to keep the internal and the external transparency of the court cases, because you don't want the public, which is interested through the media, to say, well, what do they do behind closed doors? You don't want this. And it was about request, about the criminal assets, the punishment, the appeal. An interesting question was, can parties withdraw from the appeal possibility during the court proceedings? No, they can't. You can't only appeal after the decision of the court. And what interesting was the court gave an opportunity for a withdrawal, where you can withdraw to these proceedings, which is a problem in itself. And I will discuss this later. So I keep my 10 minutes. Yeah. Okay, I still got 4 minutes. Okay, thank you very much. Well, it's just a bit bargaining, so I said, no. There are a lot of problems I would take to just, but I let the presentation here. There are a few. Well, it looks very nice and say we got human rights and effectiveness of procedure. But what if the agreements don't work? If you don't make an agreement,
if the co-defense don't agree with the agreement, if there's a change of indictment during the procedure, and for instance, if the court doesn't agree with the punishment parties agree on, what is being done? Do you take it all over again? Do you have to take it all over again? And it led to a lot of difficulties for the prosecution because there were negotiations which were not agreed by the court, and the court called the prosecution inadmissible because, well, you kept the face for the parties that this would work, and you didn't do it, so they threw out the case. Other aspect, and this is only, I mentioned this for a second because only 3 minutes left, now I know. What is the role of the injured parties? Can you negotiate about the interests of the injured party? What do they care what you decide? They are injured and they want compensation. That's what things. And now I have 2 minutes left and I will skip. Okay, this is the view of the prosecutor generally say, well, I will skip this. This case cannot lead. The court has to quash this case, and this was his conclusion. So the fact that there's no legal base is no problem. You can do with this without a legal base, but you should not rule as a court, but the legislator has to do. And the view of the prosecutor was the next 2 slides. Well, you should quash this case because there's been a violation of Article 6 of the ECHR because the judicial review of the case wasn't enough. It was not the court who had the latest decisions. I skipped 2 slides which go about the fact if you can waive rights if it's ECHR proof. I will skip to that, and I will turn in my last minute, thank you, to the decision of the Supreme Court, which is quite long too. And the Supreme Court gave us some guidance, which I will do in speed time. If you have a case with an agreement, it's required that there is legal aid. That's first. You need legal aid. The parties should have to be present in the process. The prosecutor is responsible for the interests of the injured parties. It's on their task. And the trial law, the trial judge has to read out the agreement in public. So there's transparency, external transparency, so people can say what is being done and no backdoor hanky-panky. If the suspect is waiving his right, he needs to be well informed about the consequences. What does he give away? If he's waiving his rights, did he participate voluntarily? Because we think there might be agreements which have been a deal between the prosecution and the defense lawyer just to skip this case and to get on with it. So there's an active role. If there is, I will skip a few points. The judgment has to be based on those Articles 384, which I mentioned before, this down there. So this is the model of judgment has to be the same even in these kinds of criteria. And then there's the last question, which is interesting, and then I'll skip, and then my time's up, I think. If the court does not decide to follow the agreement, the court has to put this to the party, say, well, what do you think about our position? And there has to be the possibility for the party to say, well, we do this case again. And the question is, can it be done by the same court, or do we need another court? Which are lots of questions to be answered. My time is really up. I don't want to express any more of my time, but things are going on. Lots of things have not been answered, but this is really hot in Dutch procedure, and I thank you for your attention, and have a good day. Thank you. Excuse me, sorry. Falenderojmë gjyqtarin Klon, prezantimin mjaft interesant, dhe besoj se kolegët, magjistratët, kandidatët për magjistratët do kishin dëshirë ta dëgjonin më gjatë, sepse ishte vërtet patëm një zhvendosje në kontekstin e procedurave penale në Hollandë dhe tensioni që krijohet, vështirësitë, problematika që ka vendimarrja dhe domethënë
vështirësia që është e ushtrimit të profesionit të gjyqtarit prokurorit edhe në kontekstin holandez. Pra, tensioni për të respektuar të drejtat procedurale, për të respektuar drejtat e njeriut, për të respektuar efektivitetin. Pra ajo që është shumë interesante në kontekstin holandez është transparenca dhe modestia. Vërtet, të paktën edhe në përvojën time, ndoshta është një nga elementet kryesor të mentalitetit kulturës, transparenca dhe modestia për të zgjidhur gjërat duke sqaruar, edhe duke sidomos duke diskutuar edhe duke bërë zgjedhje, duke respektuar parimet. Pra, nuk është e lehtë detyra e gjyqtarit, e prokurorit kudo që ti jesh, qoftë në sistemi holandez, qoftë në këtë, sepse gjithmonë ka tension ndërmjet të gjitha të drejtave, të gjitha interesave në proces. Dhe në fakt kur je në praktik, sidomos me magjistratët që kanë mësuar tashmë, ata vërtet tani do testohen ato që kanë mësuar në shkollë, do testohen në praktik. Pra, vërtet domethënë prezantimi ishte shumë interesant për të reflektuar kontekstin holandez dhe për ta ballavaquar me kontekstin tonë. Atëherë kemi edhe 7-8 minuta për ndërhyrje apo për pyetje. Dhe falenderoj edhe një herë për mirëkuptimin. Falenderoj për mirëkuptimin për çështjen e kohës. Of course. Yeah, thank you. I do, yeah. But we like to have any slide. Yes, you can have available. Atëherë, nëse ka pyetje ose ndërhyrje, 1 minutë e gjysmë ndërhyrje. 1 minutë e gjysmë ndërhyrje zgjatje. Kam domethënë një lloj hapësire diskrecioni si moderator të vendosin. Nuk besoj ka marrë uria, domethënë. Atëherë, nëse ka pyetje nga kandidatë e rinj, ka pyetje? Po, për panelin? Prezantoni ju, lutem. I'm Enkelana Shala. In fact, I have the question for Mr. Klomp. In a conference, I have had the chance to have a small conversation with a retired prosecutor of the Netherlands, and we were discussing about the penal code of Albania. He realized during his stay here in Albania that we have a very harsh penalties in our penal code. I don't know if it's the correct way to say harsh penalties, but so what do you think about it? It's maybe a result of our communist government, or maybe one reason can be that we are a country in development country. What do you think about it? Do you think that it must change in the coming years, or maybe you don't know how we have our penal code or the penalties according to the code? Okay, well, that's a rather broad question. Of course, I know, and I've seen these overviews of the Serious Crime Court conducting cases of GHB, and there were severe penalties looking on my left side. And in the Netherlands, there used to be a rather soft climate on penalties, but the climate has really changed. We can, in cases of imprisonment, we have the varieties from 1 day until life sentence, but not effectively life, 25 years with the re-examination of the case. But we see a rise of penalties in the Dutch jurisprudence. For instance, people tend to go to appeal to our decisions to the Appeal Court of Amsterdam, because they always got some extra down, and then we see a different change, that the Appeal Court is getting harsher and harsher all the time. So some time ago we gave 20 years for attempted murder, and the Appeal Court decided to give 25 until 30 years. So I don't have a general opinion about your climate of punishment. I have to respect, because you're a sovereign country, and it's not my turn to elaborate on that.
But I think what we do not have is a certain limited punishment. So it's not 5 to 12 years, but we have a general punishment of 1 day until the maximum. So the system of the Dutch law is 1 day until the maximum which the respected provision gives. So it might differ on the seriousness on the case. If there is a murder case, you can give a life sentence. If there is theft, you can give a sentence until 4 years. So it differs in the Dutch law. So I hope this is some answer to your question. Okay, and I see you so more or less, I think. Yes. Okay, thank you. Pyetje tjetër? Po, urdhër. Shëndetje, quhem Ilva Hamza, jam kandidate për magjistrate e vitit parë. Nuk e di nëse më lejohet të bëj 2 pyetje në fakt. Kisha një pyetje për nderuarin zoti Panda dhe një pyetje për Dy pyetje në një. Dakor. Atëherë pyetjen e parë po e bëj në shqip dhe të dytën në anglisht, meqense lidhur me sensin e drejtësisë qëndronte pyetja ime e parë. Opinioni juaj, sidomos në kuadër të çështjeve penale, çfarë do të ndodhte nëse sensi ynë paraprak i drejtësisë do binte në kundërshtim me drejtësinë objektive që rezulton nga rrethanat e çështjes të provuara. Dhe sidomos në kuadër të parimit të mos paragjykimit të çështjes. Kjo është pyetja ime e parë. Ndërsa the second question is related to the parties, to the inter-parties agreements during criminal trials in the context of the European Convention on Human Rights. For example, Article 2 of Protocol 2 of the Convention and the positive obligations of the state to not only guarantee the right, but also to take measures in case a convention right is breached, is violated. So do these sort of agreements violate the rights of the victim to have a fair and effective remedy in terms of Article 13? And if they deem so, can they intervene in the trial to have their rights secured? Thank you. Ju falenderoj për pyetjen. Në praktikën e çdo gjyqtari është e njohur ajo që ndodh që ti mund të trajtosh brenda një dite shumë çështje, ama ka çështje të cilat duan disa ditë për të trajtuar. Edhe në gjykatën e lartë po kështu ndodh. Ka çështje, sidomos ndomat e këshillimit, që hecin, përdoret shpreha, jo ndoshta aq etike, dhe që mund të shqyrtohen 20, 30 ose edhe më shumë çështje, ama ka çështje me të cilat ti mund të qëndrosh edhe gjithë ditën. Por kjo vjen, sidomos në gjykatën e lartë, nga fakti që vendimet e gjykatës shkallës parë dhe të gjykatës së apelit janë në gjendje jo të mirë, për mos janë vendime të këqija. Dhe kolegji penal, flas për eksperiencën time dhe të kolegëve të kolegjit penal, ndodhet në disa raste përpara situatave të tilla që vendimi i gjykatës shkallës parë është i dobët, ndoshta dhe si pasojë e akuzës paraqitur dhe të provave nga prokurori, vendimi i apelit është përpjekur të bëjë diçka, por prap nuk e ka rregulluar dhe çdo bëhet, atëherë do shkohet ke sensi. Ndoshta këtu po tregohem shumë i sinqert ose më i sinqert se ç'duhet, por çfarë mund të ndodhë? Her pas here mendoj që po mirë, dhe kjo ndodh rëndom. Të lutem, i thuhet kolegut relator ose edhe ndihmës magjistratit që relaton, shikoj pak kush ka qenë gjyqtari që e ka dhënë atë vendim. Ne të gjithë pak a shumë njihemi nga shkolla, njihemi nga puna, njihemi nga marrëdhëniet shoqërore. Atëherë, nëse nuk ndihmon edhe ky element i sensit, ç'duhet bërë? Duhet ngritur vështrimi lart nga ajo që na jep i gjithë pushtetshmi. Pra, sensi është ai që ndodhet brenda çdo njeriu. Dhe mendoj që jo në pak raste ai e ndihmon gjyqtarin përtej teknikaliteteve të jurisprudencës. Faleminderit.
Okay, very interesting remark. Coming to your question and the effectiveness in the view of Article 13 of the HAR, it's an interesting question because the procedure in the Dutch criminal law is not an adversary procedure, it's an inquisitorial procedure. Courts are challenging about the position of the injured party. What time do they be giving in court? What time for their speech, and what time for their claim? Of course, and which is because we're a member of the European Union, there's a directive of European Union, Directive 2012/29, which is implemented in Dutch law, in which specificates the role of the injured party. But well, the role of the injured party is an accessory situation. They are not the main parties in the procedure, although they have a prominent role. But the role is they have this role, but it's not injured party procedure. It's a criminal procedure. And there's discussion about going how much space do you give the injured party in the proceedings, and we can award claims, but these claims have to be rather simple because it shouldn't affect the effectiveness of the legal procedure. So if there's discussion about Article 13 and the role of the injured parties, there is tension. But well, speaking from my personal point of view, we give rather space to parties and we try to guide them, but it's a legal procedure in which they should have legal aid and which takes care of them during the procedure. And in these agreements, that's why the Supreme Court decided like this, I think. Well, the prosecution is in the lead. They have to guide people through parties, and the parties have a right to be informed and to talk about the prosecution, what to prosecute. So we try to guarantee, but I'm not quite sure. I'm reasonably sure that it's enough in the view of Article 13 of the ECR, but there's tension. I have to agree to that. Is this clear? Okay, thank you. Mirë, faleminderit. Faleminderit gjyqtarin Klom, kolegët Bine dhe Panda për prezantimet, gjithashtu falenderojmë pjesëmarrësit, pyetjet që u bën dhe interesin për këtë seancë. Tani është sipas agjendës koha për drekën, është një bufe besoj dhe janë të gjithë të ftuar dhe mos harrojmë që është seanca e dytë, ka prezantime mjaft interesante edhe origjinale dhe shpresojmë që të jenë në nivelin e origjinalitetit dhe kritarisë nga siç ishte edhe ky panel. Dhe në fakt ka edhe një arsye tjetër që duam ta mbyllim, sepse këtu rreth kjo kondicioneri dhe ne po na pihet qafa dhe njoftojmë dhe panelistët e tjerë që të vinë dhe me shallë. Mirë u takofshim seancën pas drekës. Thank you.
Atëherë ju lutem të pranishmëve që të zënë vendet. Për të filluar këtë sesion të dytë, ku unë Arta Mandro, aktualisht ende pedagoge brendshme shkollës së magjistraturës, kam të drejtën dhe nderin që ta moderoj. Jam shumë e privilegjuar që nga viti 2000 dhe deri më sot unë kam kontribuar në këtë institucion. Ndjej admirim për brezat e kandidatëve, ata që diplomohen çdo vit dhe ata që vinë të rinj. Ndjej një respekt të thellë për kolegët e mi, pedagogë të brendshëm të shkollës së magjistraturës, përmes të cilëve ne ndajmë anën tonë njerëzore dhe profesionale, duke ju dedikuar çdo kandidati si një individ dhe si një profesionist i të tashmes dhe i të ardhmes. Ndihem shumë mirë për faktin që shkolla e magjistraturës ka miq të shumt. Dhe këta janë partnerët tanë ndërkombëtar, që nuk e kanë lënë asnjëherë shkollën e magjistraturës të vetme në përpjekjet e saj për forcimin, për konsolidimin, për korrigjimin e aspekteve të ndryshme të rolit të saj si një kontributor kryesor, si një portë hyrëse në sistemin e drejtësisë. Kështu krijohen sinergjitë e brezave, të atyre që duket sikur ikin po nuk ikin kurrë dhe atyre që vinë me ndrojtjen e parë dhe me hezitimet e para për t'ju dedikuar një profesioni ku Ulpiani, një nga juristët e famshëm të Romës, thoshte: kushdo që i drejtohet drejtësisë dhe që jep drejtësi, duhet të di se nga vjen e drejta. Të jetosh me nder, të mos i bësh dëm tjetrit, sepse të paturit e këtij çelësi në dorë është një pushtet i madh, dhe se i cili të marr atë që i takon. Unë drejtoj një panel shumë interesant, gjithashtu si paneli i parë, por që ka një kombinim edhe gender, ndryshe. Ka një përthyerje brezash, ku në krahun tim të ndjathtë është zonja Biljana Braithwaite. Ajo vjen nga qendra Ajre për Ballkanin Perëndimor. Unë e njoh aktivitetin e kësaj qendre dhe dimensionin e kontributit të kësaj qendre në liritë dhe të drejtat themelore të njerëzit. Jam e impresionuar nga qendra Ajre, jo vetëm nga materialet që shpërndan, një pjesë e tyre edhe në gjuhën shqipe, por edhe nga roli solid në gjykatën europiane të të drejtave të njerëzit dhe nga një kompozim i shkëlqyer i një ekspertize të nivelit për t'u admiruar dhe për t'u marrë shembull. Në krahun tim të majt gjendet zoti Gianluigi Pratola. Ai është koordinatori i projektit italian, është i Agjencisë Italiane të Kooperimit, një nga bashkëpunëtorët e kahershëm të shkollës së magjistraturës, një mik i kësaj shtëpie të madhe të formimit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve me kontribute të jashtëzakonshme. Përshëndes të dy kolegët që vinë si miq të shkollës së magjistraturës. Më lejoni të vazhdoj me përsëri me krahun tim të majt, që është një nga të sapo diplomuarit, Clarent Demiri, që sot mori një diplom për të ruajtur rolin e tij si një protagonist
i sistemit të drejtësisë dhe i vlerave të shkollës së magjistraturës. I fundit për nga radha, por jo për nga rëndësia, është zoti Henrik Ligori, me një karrierë të spikatur profesionale, një pedagog që gëzon vlerësim dhe admirim nga kandidatët për magjistrat, nga kolegët e tij dhe nga të gjithë pjesëmarrësit e formimit vazhdues, si dhe nga kolegët tanë ndërkombëtar. Pra, ky panel që mbërthen breza të ndryshëm, përvoja të ndryshme, besoj që do të shpralos me interes vizionin e vet lidhur me temën që kemi sot për diskutim. Kjo drejtësia penale që nuk ecën, por rend. Rend në Shqipëri, rend në dimensionet ndërkombëtare, si një kauz për zhvillim, për lirit dhe të drejtat themelore të njeriut. Pa humbur kohë, atëre më lejoni që t'ja jap fjalën zonjës Biljana nga Qendra Ajre. Thank you very much, Ms. Mandra. Hello. I'm speaking, we are all speaking, in this after-lunch slot that is never very rewarding for those listening, so I will try to keep it brief and to keep it reasonably interesting. But before I begin, I'd like to congratulate Director, his team, on all the work that Magistrate School is doing, and because we've been cooperating for years, I know about the quality of work you're doing, and to congratulate all of you who are embarking on this important and challenging profession. I've come across a research recently done, or a poll done at the Faculty of Law in Belgrade, about what are the most desirable professions for future graduates of the faculty. And I was really rather sad to see that judiciary is not at the top position and not even in the first few positions. And then the reasoning of law students was that it is very challenging, it is very difficult, it's huge responsibility. All of our societies are going through very delicate rule of law reforms, and that they would prefer not to take that burden on their shoulder, and they would rather work for an international organization or for a bank. I think it's a huge waste of potential. I think the best law students should be going through judiciary. I mean, this is, you know, strengthening the rule of law is really what will underpin prosperity, including economic prosperity of our societies. Ultimately, that will be delivered by you. It won't be delivered by either international organizations or private sector institutions. So I congratulate you on taking this challenge, because I know it's not going to be easy, but you have been supported clearly by extremely good professors, and I hope that you will be supported going forwards and mentored by senior judges who will impart their wisdom and knowledge and experience. I've been asked today to speak a bit about the work we are doing, my organization is doing regionally, linked to fight against corruption, organized crime, the role that judicial system in the widest sense plays, and also the aspect, very important aspect that was talked about this morning, of protecting and preserving human rights whilst effectively and efficiently fighting organized crime and corruption. And again, that is a job that will squarely land with you, finding that delicate balance, because the political pressures will be all about delivering quick results and delivering visible results. But we must not forget that all our societies and all our countries have other set of obligations
under European Convention on Human Rights, and rights that ought to be maintained if we want to eventually build a society founded on the rule of law long term. But I will very briefly, before that, say that we indeed litigate in Strasbourg Court, and we take cases on a whole range of issues. If you're interested to find out more about other work, other human rights related work that we are doing in the region, I'd be very happy to share that information, and you can contact us via Magistrate School, because we do indeed have a number of publications, in particular with respect to ECHR standards and as they apply to the countries of the region, both in Albanian and in English. I'd also like to very briefly say, because I'm very happy and excited about it, that we're launching a new initiative in cooperation with Magistrate School and all their counterparts in the region, which will be focusing on gender equality, embedding gender equality in judicial decisions across the board, obviously those relating to gender-based violence and sort of most egregious forms is sort of femicides, but also looking at aspects of gender equality in application of labor laws, property laws, etc. We are, in that sense, launching a network of judges, women and men, who are committed to advancing gender equality in their work. And we are very fortunate that patrons of that network are current president of European Court of Human Rights, Robert Spano, future president as of 1st of November, Shifra O'Leary, Irish judge, and also Lady Bianco, former judge at the European Court and currently a professor of law and also judge at the Constitutional Court of BIH. Again, we will be launching very soon, including the website, and all of those links will be at Magistrate School's sort of website so that you can review those materials if you're interested. But I'll now very briefly go to our work in the field of fight against corruption and organized crime. I'm not going to waste words on how important this effective fight is. And our organization has teamed up with RAI Secretariat, that is a regional anti-corruption initiative, intergovernmental regional organization, to strengthen capacities of, in particular, judiciary and prosecution, to use asset recovery as one of the most effective tools in fighting corruption and organized crime, because we all know that actually sort of removing profits from the equation is something that in many ways sabotages system much more than sentencing and imprisoning some of the members of an organized criminal group. We are there as partners on this project, as someone who knows also about human rights standards that need to be maintained, including fair trial, presumption of innocence, property right standards, whilst also effectively applying this new and quite often challenging pieces of legislation. Now, rather than talking about project and activities, again, you can find all of that on our website, and the link is on Magistrate School's website. I will tell you something about conclusions we've drawn through the research, through the analytical work in the past, now close to 4 years in this area. I think the first question of all questions is, political will or lack thereof, not necessarily just in Albania, in all of the countries in the region, to actually effectively fight corruption and organized crime, which also means politics removing itself from courtrooms and allowing judiciary
to do its job. And this is a challenge we're all grappling with, I think, across the region. And we as a project can't do much about that, apart from actually reminding those who are engaging at political level that without clear political will, we can train judges and prosecutors all we can. We are not going to be having huge results. We have, in the region, throughout the region, we've amended our legislations, and we now all have varying ways in which we are applying extended confiscation. But what we're only embarking on are also introductions of legislation that that allows for non-conviction-based civil forfeiture or administrative forfeiture in proceedings in rem. This is to be encouraged. This legislative trend towards civil forfeiture is to be encouraged, but I think there is quite a lot of room for us to be using tools we already have. And by that I mean extended confiscation. And there are some good examples already in Albania and in other countries of the region. And what we are now doing is sort of using this regional network of judges and prosecutors to share that good practice and to work with partners like magistrate schools to raise capacity in the system to be able to apply existing tools rather than drafting yet another law that we won't be applying necessarily effectively. Another thing that is sort of I mean, and this is something that you find throughout the region, and this is something that actually more developed systems also sort of grapple with, but we in particular are insufficient skills and resources to conduct effective financial investigations. And here we as a project do engage up to a point, but given that this requires quite a lot of work with law enforcement and financial investigators, we are more partnering with others, but understanding that without strong skill set in this field, we are not going to be able to allow judges and prosecutors to do their job and the job that we are hoping to sort of train them for. We have throughout the region made quite a bit of progress with establishing asset recovery offices, but sort of looking at asset management as a sort of holistic process, I think that is where we are only evolving. What we are advocating is sort of allowing in the legislation, mandating in the legislation, asset management offices to be able to assist prosecutors in pre-seizure stage with valuation, because this is one of the key challenges we have. And then them having sort of an insight and oversight of the whole process, which means that sort of law enforcement and prosecution and courts have to be connected electronically. And again, that is something that majority of systems at present don't have, and it's a big practical impediment. Another important sort of aspect that we are looking to focus on, and many others are working on it, and we're partnering with them on it, is reuse of confiscated assets for judicial or wider social purposes. And I have to say that Albania is a very good example. There you have some very good examples of use of confiscated assets, and this is quite important for building wider trust
in the fact that, and more transparency is needed in sort of where these assets go, and who eventually, if they're not subject to victim compensation, sort of what happens with them. And I do think that there is quite a lot that we could do in the region, exchange in form of exchange of experiences, to use them more effectively for wider social purposes. Another area that we have come across as needing more attention, and we are now trying to facilitate those links at a very practical level and work through training, is facilitating international cooperation, in particular throughout the region. This is what we hear from prosecutors a lot, that we are processes are quite slow and cumbersome, in particular when it comes to extended confiscation, and sort of property is quite often dotted around the region. We are at present supporting an effort, and it is initially being looked at as a trilateral international agreement between Serbia, Bosnia and Herzegovina, and Montenegro, focusing on asset sharing in those sort of types of cases. But this is something that we would like to eventually take on Western Balkan 6 regional level. And at present, we're looking at comparative good practice and initial drafts together with RAI and Serbian Ministry of Justice. Another area that we are looking to assist with, because we believe that it is of sort of huge importance for all sorts of reasons, but not least for strengthening public trust and for telling us, are we making progress really or not, is more transparent statistics. And we have done a regional assessment of how statistics are kept in all of the systems. And truth is, none of them are compliant with what EU, for example, is requiring of member states. Now, to give us justice, some of the EU member states are very much grappling with having accurately collected statistics across one common system. But I think until we advance those systems, it is all very much based on anecdotal evidence, and it's in the end, for each of those projects, including sort of all of ours, ultimate measure of progress is, are things changing on the ground? Are we, because the sort of figures, when you put them on paper at present, look actually very low compared to how much effort is going into training, etc. And what we sort of want to be focusing on going forwards is really what we feel we can sort of add to in terms of regional cooperation and expertise, is facilitating exchange of good practice between judges and prosecutors, and we do have a framework for that. We now have an online platform on which we are putting examples of good practice, also quite a lot of ECHR jurisprudence that is getting organized. So this is something that I would invite you as young judges, if this is an area of law that you're coming in contact with, to look at those sources, to look at those materials, and more importantly, to then also share with us what you think would be interesting to share not only in Albania, but share regionally, and to be in touch with us, both with school and with our coordinator, Ledina Mandia, who is here. I see her sitting in the very last row, to be in touch with us if you're interested to get involved with this project more broadly, because it will give you exposure to both Strasbourg standards and international standards, but also quite a lot of experience from colleagues across the region.
I will stop here. I know that I said I'll be short. I wasn't in the end. But I really hope that we will get to work with some of you going forward. Faleminderit shumë zonja Brightwhite. Ishte vërtet një prezantim interesant. Juve patë disa hezitime sepse ishim pas dreke dhe menduat që duhen më shumë energji për të koncentruar, po vura re që auditori kishte gjithë vullnetin dhe kënaqësinë të ndiqte fjalën tuaj. Është më duk shumë interesant fakti I këtij, si të thuash, monitorimit që keni bërë apo të këtij lloji eksperimenti lidhur me cili është profesioni më I preferuar me Universitetin e Beogradit dhe më pëlqen fakti që gjeneratat e reja e marrin këtë me shumë seriozitet dhe kuptojnë që dhënia e drejtësisë është një profesion nga një ran shumë I bukur, por nga ana tjetër edhe shumë I vështirë. Dhe vështirësitë patjetër që janë të lidhura jo vetëm thjesht me kontekstin ligjor, por edhe me situatën e krimit të organizuar, me delikatesën që ka shteti I së drejtë dhe rule of law në vende me demokraci, le të themi, të brishta. Jam plotësisht dakord me faktin që ata që janë më të mirë duhet të bëhen gjyqtar dhe prokuror në një vend që t'i japin drejtësinë e merituar. Juve folët për disa pika të forta të projektit tuaj, aktual dhe të ardhmes. Si një eksperte e barazisë gjinore, më duk shumë interesant çështja e gender equality që juve keni në, si të thuash, në qendër të vëmendjes në momentin aktual. Ofruat publikime, mund t'ju them që programet e shkollës së magjistraturës janë të pasuruara edhe me publikimet e qendrës ajre dhe ne I përdorim ato si instrumenta ilustrues dhe si metoda tona pedagogjike. Jetojmë në një botë ku korrupsioni dhe krimi I organizuar është zhvilluar në përmasa përtej kufive nacional. Dhe me të drejtë juve thatë që të luftosh fenomene të tilla kërkohet një vullnet I fortë politik, kërkohen aftësi të forta profesionale, kërkohen shkëmbime eksperjencash, dhe më erdhi shumë mirë që juve thatë që Shqipëria ka filluar të renditet në vendet me përvoja dhe me shembuj pozitiv lidhur me konfiskimin e pasurive që vijnë nga veprat penale. Nuk është çështje vetëm e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Është një çështje e një interesi të përgjithshëm dhe për ta mbyllur këtë përmbledhje të vogël që I bëra fjalës tuaj, besoj që të gjithë ja kemi detyrë publikut që t'i kthejmë besimin e humbur. Faleminderit shumë për fjalën tuaj, jeni e mirëseardhur edhe në kontributet tuaja, edhe nëpërmjet koordinatores tuaj zonjës Ledina Mandia. Faleminderit. Edhe një herë, atëherë po vazhdojmë sipas programit me zotin Henrik Ligori, pedagog I brendshëm I shkollës së magjistraturës. Fjala për ju. Faleminderit profesor Marta. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar studentë dhe aspirantë për magjistrat të ardhshëm. Së pari unë desha të bëj një falënderim për organizatorët që më dhanë rastin për të paraqitur të relacionet të konferencë, e cila bashkëshoqëron kremtimin e përvjetorit 25 të shkollës së magjistraturës. Pas një çerek shekulli përvoje të çmuar, nga dita kur auditorët e këtij institucioni u çelën për të formuar gjyqtarë dhe prokurorët e së ardhmes, është një rast I mirë, mendoj unë, për të bërë disa refleksione, posaçërisht për temën e ditës, për atë që në agjendën e kësaj konference është përcaktuar si drejtësia penale në veprim. Mendoj se është një rast I mirë për të reflektuar mbi të kaluar, por më shumë për të parë në sy të tashmen, me besimin e matur se ardhmja do të sjellë ditë më të mira për drejtësinë penale. Të gjithë jemi dëshmitarë të një reforme të thellë, të ideuar dhe të zbatuar në sistem që nisi këtu e 7 vjet më parë. Nuk ishte një ndërhyrje me precizion kirurgjikal. Ishte një operacion I cili preku në thellësi dhe asportoi një pjesë të qëndrueshme të trupës gjyqësore dhe hetimore.
trup, e cila u kritikua dhe vazhdon të kritikohet, më së shumti me të drejtë, dhe që natyrisht mbajti peshën e të shqyqyerave mëkate të mëdha të jurisdiksionit, cilat poj rendit për mbledhsa si më poshtë. Mungesa e pavarësisë së jashtme dhe instrumentalizimi politik i gjyqësorit. Një vërejtje shumë e drejtë dhe e vërtetë. Korporativizmi i këshillave gjyqësore dhe cënimi i parimeve të llogaridhenjes dhe të karrierës meritokratike. Pandëshkueshmëria e personave të veshur me pushtet politik dhe e fundit, por jo për nga rëndësia, korrupsioni sistemik i cili preku thuajse çdo qelistë të pushtetit gjyqësor. Pikërisht reforma që zonë ngoj pak më parë, u frymëzua nga synimi fort i lavdërueshëm i kurimit të këtyre të metave që rendita dhe natyrisht nuk mund të mohohet progresi i dallueshëm, sidomos pas krijimit të institucioneve të reja. Sigurisht sistemi ende po vuan mungesa të ndjeshme të trupës gjyqësore dhe ngarkesën e pazakontë në veprimtarinë e prokurorëve, që nuk mund të mos reflektohet në standardet e cilësisë të procesit penal që i jepet në Shqipëri. Nevoja për personel rritjen e numrit të vendeve vakante në konkurset e pranimit në shkollën e magistraturës, dhe natyrisht një ngarkesë dhe përgjegjësi të rritur të pedagogëve, të jashtme të brendshme, me qëllim që numri i rritje i kandidatëve për magjistrat të mos cenojë cilësinë e dijes që jepet për ta. Unë vim do doja të ndalesha shkurt tek disa dukuri të cilat mendoj se ndikojnë për keq në cilësinë e shërbimit që ofron drejtësia penale. Dhe tek ajo aspekt që ka qenë dhe vazhdon të mbetet kali betejës së reformës, rritja e besimit publikut te drejtësia penale. E ritheksoj, rritja e besimit publikut tek drejtësia, që nuk duhet kuptuar si kërkimi i konsensusit popullor për vendimet e jurisdiksionit penal. Magistratet së ardhmes duhet të kenë guxim që të shqiptojnë në përputhje me ligjin dhe me bindjen e tyre. Edhe vendime të cilat ndonse mund të jenë të drejta, mund të mos pëlqejnë nga opinioni publik. Ata duhet përgatiten edhe në këtë drejtim. Ftesat publike dhe nevoja për ndëshkimin e munguar ose të toleruar nga jurisdiksioni penal në të shkuar në afërt, në ditët e sotme më duket se kanë krijuar atmosferën e një populizmi gjyqësor, që dëmton në themel parimet e garantimit, një koncept bazik i drejtësisë penale, i cili kërkon që ushtrimi i ndjekjes dhe ndëshkimi penal të kufizohen dhe të përmbahen brenda limiteve të garancive që duhet të respektohen me patjetër në shtesë së drejtës. Më duket se po bën vend ideja e pushtetit gjyqësor si një pushtet i dashur dhe shpëtimtar. Ndërkohë që nuk duhet të harrojmë, dhe sidomos duhet ta kujtojmë më të rinjve, kandidatëve për magjistrat, posaçërisht fjalët e Montesquieu për pushtetin gjyqësor si një pushtet i tmerrshëm, i cili nuk kufizohet nga rregullat, nëse nuk kufizohet nga rregullat dhe nga garancitë, dhe në rrezik vetëdijshmërinë demokratike dhe themelet e shtetit së drejtës. Në procesin ton penal, sot më duket se përvijohet qartë ndeshja mes koncepteve të garantizmit evropian me atë që do ta quaja justicializëm antigarantist. Ranë sy sidomos gjatë pandemisë së zgjatur, kur rregullorët e posaçme përjashtuan publikun dhe gazetarët nga sallat e gjyqeve. Natyrisht e kuptoj, ishte një emergjencë shëndetësore, nuk ishte si bëre ndryshe. Por kjo gjendje nuk mund të mos të bënte të kujtoje fjalët e Mirabos që më së 2 shekuj më parë shkruan. Më caktoni gjyqtarin që doni. Le të jetë i njanshëm, le të jetë i korruptuar, fundja le të jetë dhe armiku im, por me kushin që të më gjykoj faqe publikut. Sot gjithashtu të krijohet përshtypja se ka një prirje për të sfumuar kufit mes institucioneve, përkatësisht mes jurisdiksionit penal dhe politikës, sidomos në çështje që lidhen me korrupsionin politiko-administrativ. Unë mendoj se është e rëndësishme që magjistratët duhet të ndërgjegjësohen lidhur me faktin se proceset shërbejnë për gjykuar faktet veçanta. Detyra e tyre është tregojnë se cila është fjala e drejtësisë për një rast të caktuar. Proceset nuk mund të gjykojnë dukuri apo sisteme në kompleksitetin e tyre. Kjo detyrë i takon politikës, nuk i takon magjistraturës. Ndaj detyrat duhet të jenë të ndarë qartë. Reforma e thellë e procedurës penale e vitit 2017, e cila preku mbi 200 dispozita të tekstit të kodit, nuk ka dyshim se ishte një reformë në drejtim forcimit garancive të procesit. Ishte një reformë në thelbin e saj garantiste.
Minutët e kësaj konference ndoshta nuk premtojmë një analizë më të thelluar, ndaj unë do të dalem vetëm në disa aspekte ku me keqardhje vërej se në drejtim garancive procesi ynë ose ka ngelur në vend ose ka bërë pa prapa. Së pari tematika e paraburgimit. Mjaft e debatuar në vitet e fundit. Masa paraprake e arrestit në burg është masa që aplikohet më së shumti në gjykatat tona, sidomos në gjykatën e posaçme. Rëndom paraburgimit i nështrojnë deri në fund procesit persona që nuk akuzohen për krime të dunshme apo për krime të organizuar. Madje edhe gra e vajza ishtë në punëse të administratës publike. Është një ide kundër koncepteve europiane të lirisë dhe të prezumimit pafajësisë, e cila synon që paraburgimi t'i paraprithet për ligj dënimin. Kontrolli periodik mbi arrestimet është kthyer në një normë gati të pazbatueshme. Tashmë, në vendimet saktuara bëhen përpjekje për të argumentuar edhe një lloj teorie që bën fjalë për një gjë të gjykuar në temën e masave të sigurimit. Në këtë fushë, unë mendoj se kërkohet një nismë domosdoshme reformuese. Ka ardhur koha që pjesë e sistemit drejtësisë penale të jetë një figurë e re, gjyqtari i lirive, sipas modeleve më të mira evropiane. Së dyti, roli dhe funksionet e gjyqtarit të seancës paraprake e preku në seancën e paradites gjyqtari gjykatëslar zoti Panda, më vjen keq të them që nuk pajtohem me idetë e tij në këtë drejtim. Dhe duhet të parashtroj këtu se kjo figurë e re u ideua dhe u normua në kodin e procedurës me qëllimin e qartë për të mbrojtur të pandehurin nga cënimi i garancive të hetimit. Nga akuzat e pasakta dhe të partikullura qartë dhe të pambështetura nga provat. Sot, falë disa vendime të kolegjit penal gjykatës së lartë, ky roli i gjyqtarit të seancës paraprake në këndvështrimin tim është asgjësuar të thuajse tërësisht. Sot ai nuk kam pushtet pushoj akuzat e pambështetura, çka është në kundërshtim të hapur me arsyetën e normës dhe me vullnetin e qartë të ligjvënësit. Kolegji thotë që gjyqtari i seancës paraprake nuk është i lirë të vlerësojë provat. Duke hequr atë gjyqtarit të seancës paraprake pjesën e tij më të qëndrueshme, racionalizmin logjik, sensin e drejtësisë të lindur apo të fituar qoftë. Ai kthehet në një rol gati mekanik, kryen funksionin e konvejeri që përcjell aktet dhe prokurorit në seancën gjyqësore debatuese. Më duket se këtu kolegji nuk ka interpretuar normën. Në fakt ka krijuar një normë të re, është sjellë sikur të ishte ligjvënës. Nuk ka qenë ky qëllimi i ligjvënësit në projektimin dhe normimin e funksioneve dhe të rolit të gjyqtarit të seancës paraprake në procesin tonë penal. Këto praktika, në opinionin tim, në kundërshtim me garancitë që ka normuar ligjvënësi, ne kemi për detyrë t'i vëmë në dukje, t'i kritikojmë. Tua tregojmë sidomos atyre që aspirojnë të bëhen gjyqtarë dhe prokurorë të arshëm, dhe që të bjerë bare jo fort e lehtë, që të zbatojnë ligjin penal duke garantuar njëherësh të drejtat dhe liritë. Dhe duke mbyllur mendoj se atyre që janë dhe bën pjesën më të madhe të auditorit të kësaj salle, ju shkojmë në së miri fjalët e Bertrand Russellit që po i them më poshtë. Mos rreshni kurrë së mos qeni të një mendjeje. Së vëni në dyshim autoritetin, shablonet, dogmat. Nuk ka të vërtetë absolute. Mos rreshni së menduari. Jini zëra jashtë korit. Jini pesha që pjerë rafshin. Jini gjithmonë në mos pajtim, sepse dhe të mos jeni dakord është armë. Jini gjithnjë të informuar dhe jini të hapur ndaj njohjes, sepse dhe dia është armë. Ndoshta nuk do ta ndryshoni dot botën, por do të keni ndihmuar për ta pjerë rafshin drejtimin tuaj dhe do ta keni bërë jetën tuaj të denjë për të treguar. Faleminderit. Profesor Ligori, jam si gjithmonë e impresionuar nga fjala juaj, ku sillni në rafshin e filozofisë së të drejtës, në fakt kaq të rëndësishme për gjyqtarët dhe prokurorët edhe kandidatët për gjyqtar dhe prokuror. Filozofia e së drejtës e sjell në një fjalim kaq të shkurtër tuaj me mesazhe të qarta dhe refleksione
të një rritjeje 25 vjeçare ku nuk mund të shkosh në të ardhmen pa qëndruar pak në këtë kaluarën dhe pa parë me sy të duhur të tashmen. Juve folët për reformën e thellë që ka ndodhur në sistemin e drejtësisë dhe sidomos në atë penalin në vitin 2017, ndërtua disa 3 këndësha dhe 4 këndësha, jo me brinj të rregullta, po edhe me të rregullta herë, midis ligjit nga njëra anë, bindjes së brendshme të gjyqtarit nga ana tjetër dhe rolit të opinionit publik, dhe pastaj e ngritët këtë dhe në një nivel tjetër kur folët për ndikimin politik dhe për vullnetin politik. Po shumë e rëndësishme që kandidatët dhe gjyqtarët dhe prokurorët të japin garancit e duhura dhe të ndjekin ato modele që janë modelet më të mira, dhe pse jo t'i kthehen mësimeve të filozofisë së drejtës që tregon që mendimi zhvillohet dhe e drejta është një çështje në zhvillim ashtu sikurse edhe drejtësia penale. Ju falenderoj nga zemra profesor Ligori, është kënaqësi që ju dëgjova dhe besoj edhe për të gjithë të pranishmit edhe një kontribut me vlerë për shkollën e magjistraturës mbeteni. Sipas agjendës, atëherë po ja kaloj fjalën zotit Gianluigi Pratola. Do ta dëgjoj me shumë kënaqësi edhe kontributin tuaj. I'm Gianluigi Pratola. I'm prosecutor of the Italian Supreme Court. At the same time, I've been working in Albania since, I think, 2006, 2007. So I think that I follow a bit the... Sei diventata albanese, mi pare. The only fault is that I don't speak enough Albanian, but for the rest, I feel really to be Albanian. First of all, I want to thank the director of the school, Mr. Kippi, for the invitation to participate in such an important meeting. And I want to congratulate for the big effort and especially for the big success of this initiative. And I want also to congratulate not only with the director, but also with the members of the board of the school and with the staff of the school, because I think that the Albanian School for the Judiciary has a very, very efficient team in every occasion. We have the possibility or the opportunity to cooperate. I had always the same impression, a very, very efficient and collaborative team. So congratulations to everybody for this. This celebration, obviously, congratulations also to the new colleagues, and I wish you all the success. And I agree with the words of Eric about their important role, and that is particularly difficult, especially in this period of reform, because of all the eyes on it's something that happens in every country, but I think that in Albania in this moment is particularly delicate, your function. So I'm sure that you will manage, and I say manage, your employment in a particularly prudent way. I was saying that this is a particularly important event also for the particular role that the School of the Judiciary is having in this period. The particular role comes from the particular period, the impressive, we can say, reform of all the judicial system that has started several years ago and is already ongoing, and especially the vetting process and the dismissal of a number of judges and prosecutors that was not expected at the beginning in such a number are conditions that renders the role of the school particularly crucial because the School of the Judiciary risks to be
we can say, the institution that has to save the system. Obviously, we discussed a lot of time about this principle. I think that the school is doing a lot of efforts. Probably they have to not double the work. It's just a triple or the work that was done before, with probably the same means, considering that also the panels of pedagogues are reduced. And I think that the moment was in the last period very delicate. That's the reason why probably, and it was the reason why we decide, as we can say, the Italian Agency of Cooperation and the CSM decides to build this project of cooperation with the school, just to we can say, we can say, we call an SOS project, no? To try to understand where we could, in a very practical way, contribute with the school. On the side of the organization, so to support as we can in the organizative structure of the school, and for the didactic activities. This project, according also to the activity of the project, we arrived to sign a memorandum of cooperation just a few days ago. And I'm very glad, because this memorandum of cooperation, after this memorandum of cooperation, we started an activity of exchange of students, exchange of pedagogues, and to organize common events. And this, in our opinion, can be a good way of not only of supporting, because I think that Albania in this moment has made a lot of strength, so it doesn't need support, because I think that we are able, I feel Albanian, we are able to react to all this process, but to exchange ideas, exchange means, exchange training. And with Italy is a bit easier, because we don't have a linguistic barrier, and the legislation is very similar. So sometimes it's a bit easier to cooperate. Just for example, the anti-mafia law is, but it's only an example, is built on the Italian model of anti-mafia law. So organizing training here on anti-mafia law and taking experts here, bringing the Italian jurisprudence that is a result of 10 years of jurisprudence, can be helpful, because yes, it happened this, in Italy. Try not to repeat the mistake that we did in the past. This is the approach that we gave. So that's the reason why I'm very glad that we will start in the next future these activities. But coming a few minutes to the core topic of this panel. Justice in action. We are talking about justice in action. As I told before, criminal justice is clearly one of the core priority of Albania's access to European Union. By the beginning of the access of the candidacy of the Albanian for the European Union, one of the pillar that was stressed and is continually stressed by the European Union is just the increase of the criminal justice sector. A lot of strength were done in this period, a lot of strength. I'm here since 15 years, so I can testify the strength that were done at the legislative level, because a lot of laws were approved in criminal justice sector.
but just to take some example, apart from amendment to the criminal procedure code, the Code of Criminal Justice for Children, the penitentiary package. It is I follow personally the penitentiary package, so I could speak for a lot about this. And in the penitentiary package, the introduction of the so-called 41 bis, the article, I think, 17 of the law on penitentiary, the penitentiary law. The harsh punishment for the person arrested for connection with organized crime. These are all very important reform. I could say that if in Italy only one of these laws were approved, it would start a sort of, we can say, tam-tam for the interpretation, confusion, judges, prosecutor would be. Here, in a very few time, they changed everything. So this is the reason why I say that the strength was maximum, not only in the legislation, so in the laws, but also in the reform of the justice institution. Only to make an example, the institution of the High Prosecutorial Council that changed completely the role of the General Prosecutor Office and the General Prosecutor as it was before. The affirmation of the principle of the independence of the prosecutor means a lot of practical problems, but I could take as example the relationship among the prosecutor and the head of the offices. This was something that was discussed a lot, and you will have in a few time this problem. The borders of the possibility of the head of office to we can say to intervene in the activity of prosecutor is something that is not clear in every judicial system, but in practice becomes more difficult here in Albania because it's new. So the prosecutor now feel independent, and sometimes they feel too much independent, you know, because they go over the power of organization of the head of the office. So these are all problems that we are trying to afford in this period. With the project, with the Italian project, we organized a lot of training in this. I think that we organized in criminal justice around 20 training in the last 2 years, taking in consideration what were the sensitive problems here. Apart from the anti-mafia law that we did a lot of training, regional, central, wherever, because in the application of the anti-mafia law, there are some rules that must be applied in a proper way. Otherwise, it infringes the human rights, the personal right, the private, the property. So it must be taken, it must be managed very carefully. But we can say also, I was taking the example of 41 bis. 41 bis is something that has to be not only used, but also considered in a very prudent way. I follow the parliamentary approval, and according to the Italian experience on 41 bis, probably Italy and Albania, we are the only two countries in the world that has this kind of rule, but it must be used because it's really an infringement of human rights if you don't apply in a very proper way, meaning not only the subjective condition of a person that is connected to the organized crime, but then it must be applied also for very serious crime committed. The risk that we have with the actual legislation, the actual formulation of the article, is that it's applied only for subjective reasons,
this was a problem during the parliamentary approval of the rule. So we have to be very careful in managing this kind of rule. And I said, we organized this training. For example, with the judge of preliminary investigation, following what Eric said before, to manage to discover what are the power according to the legislation, but also bringing the experience of other countries. I completely agree with Eric. As is formulated now, the judge of preliminary investigation creates only incompatibility problems because it's not built in a functional way for the efficiency of the system. Because if I take, for example, the Italian experience in judge of preliminary investigation, the judge of preliminary investigation should be the power to examine the case, to see if there are enough proofs to proceed and to go to the court, to order to the public prosecutor to perform new investigations, to individuate what are the investigation, to say to the prosecutor, you have also to go in that direction if you want to continue, and to close the case if there are not enough proof, but also to decide on the accelerated proceedings, because there is not way, the judge of preliminary investigation works only if you can close. We say that beginning, when it was introduced in the Italian system, it has to close 80% of the cases. They don't have to arrive to the court if you want to introduce a reasonable figure. Otherwise, it's a person that take the papers and pass to the court. And so what are the problems? But especially in Albania, where we have problem of lack of magistrates, because we have the vetting process, it's one person that is excluded for the rest of the case because it's not compatible with the rest of the case. So what is the problem solved? This is not problem solved, only just, I wanted only to take a couple of examples. So just to a couple of minutes more. Just to conclude, the methodology that all the partner and contributors in Albania in this period is, especially in the training activities, must be a methodology where we discuss all the problems, where we bring international experience to be helpful in solving the problem here, not bringing models, because it's not the case, but only to discuss, because I think that the Albanian institution, the Albanian judges, the Albanian School of the Judiciary show that they have absolutely the capacity to organize, to discuss, and to train their judges and prosecutors. Albania is in one moment, in my opinion, where the only things they need is to be introduced in an official way in the European community. And what we can say, because I think that we will continue cooperating until Albania will not enter the European Union, is something that in which I always believe and trust, and what we can do and what I can promise personally I will do also in the future is to use all the means that I will have in my hands to create the opportunities for Albania to be a part of the European community and the European Union. Thank you. Faleminderit shumë zoti Pratola. Ne kemi bashkëpunuar, po bashkëpunojmë dhe do bashkëpunojmë pavarësisht faktit nëse do jemi pjesë e Bashkimit Evropian, sepse ne kemi lidhje të forta.
Në fjalën tuaj më bëri shumë përshtypje përdorimi disa herë i termit shkëmbime. Unë e quaj shkëmbimin e përvojave si një raport pares inter pares edhe jo primus inter pares. Në fakt me kolegët italian ka qenë gjithmonë kështu dhe kjo për arsye të ndryshme. E para për shkak të respektit që ndërsjell profesional që kemi. E dyta, sepse Shqipëria ka një legjislacion që ka ngjashmëri me legjislacionin italian, ka shumë ndjeshmëri ndaj jurisprudencës italiane, e cila ndonjëherë është disa hapa përpara dhe është një aset për magjistratët shqiptar që ta njohin linjën e kësaj jurisprudence drejt të drejtës për një çështje të ngjashme, por edhe për shkak të faktit që kandidatët për magjistrat dhe shqiptarët kanë lehtësi në të studiuarit e dokumentave sepse janë njohës të mirë të gjuhës italiane dhe ne vërtet si ekspert, por dhe si popull kemi lidhje të ngushta. Është e vërtet që drejtësia penale është një nga pikat e forta për pranimin në Bashkimin Evropian dhe kjo kërkon zbatimin korrekt të ligjit dhe pa diskutim që në stadin që jemi, metodologjit duhet jenë praktike, të ndërtuara mbi bazën e problemeve konkrete që hasin edhe vendet e demokracive të mëdha, pse jo, edhe vendet e demokracive të vogla, sepse secili ka mundësi mbi bazën e këtij shkëmbimi pares inter pares për të mësuar nga njëri tjetri. Është roli veçantë i gjyqtarëve. Në çdo kohë gjyqtari ka një rol të veçantë, por është e vërtetë që periudha në të cilën jetojmë e bën këtë rol më të spikatur dhe e ballafaqon gjyqtarin shqiptar jo vetëm me vakancat e krijuara nga vetingu, por edhe me standardet e reja drejt të cilave Shqipëria po rend dita ditës. Ne, si shkolla e magjistraturës, e vlerësojmë shumë bashkëpunimin e hapur që kemi patur edhe dashamirësinë tuaj edhe personale. Faleminderit shumë edhe në bashkëpunime të shkëlqyera në vazhdim. Pa humbur kohë, po ja jap fjalën të forca diplomuarit në shkollën e magjistraturës, Klaren Demiri, sikurse e thash, një nga studentët tanë të shkëlqyer që do të mbajë dhe ai një kontribut për këtë konferencë. Po, faleminderit profesore, faleminderit drejtorin e shkollës që më dha mundësinë të jemi pranishëm në këtë konferencë të marr pjesë si folës. Paraprakisht edhe pse kemi disa muaj që kemi filluar punë dhe kemi qenë kështu në podiume në gjykat këtu përpara kolegëve, profesorëve, gjyqtarëve të gjykatës së lartë, kushtetuese është pak e vështirë, kështu që na falni në një emocion paraprakisht. Atëherë, punimi që kam menduar trajtoj ka të bëjë me njohjen e vendimeve penale të huaja, është një temë që ka asë disa problematika gjatë aplikimit në praktikën gjyqësore dhe duke marrë dhe spundo nga fjala e profesorit Gorit, do vëm pak në dyshim gjykatën e lartë në lidhje me disa praktika që kanë pasur në vite, disa kundërthënie, pra vëm dyshim autoritetin. Kështu profesori kemi mësuar disa gjëra nga. Jo. Atë marrëdhëniet sistemi i bashkëpunimit në fushën penale nuk është i vonë. Ai daton që prej 3500 vite më parë kur Egjipti dhe perandoria egjiptite bënin marrëveshje për transferimin e dënuarve dhe për njohjen e vendimeve të atyre që ishin dënuar për çështje politike. Gjithsesi vitet e fundit, shekullin e fundit ka marrë një ovë. Janë shkuar disa konventa të Këshillit të Evropës që rregullojnë transferimin e personave të dënuar, vlefshmërinë ndërkombëtare të gjykimeve penale, të cilat Shqipëria i ka ratifikuar pas viteve 90. Gjithsesi, edhe në kodin e procedurës penale, nga 510 vijus është një seksion i posaçëm që rregullon njohjen e vendimeve penale të huaja. Sipas në 512 të kodit procedurës penale dhe në 7 të ligjit të marrëdhënieve jurisdiksionale me autoritetet e huaja, është Ministria e Drejtësisë ajo që vendos në lëvizje kërkesën e autoriteteve të huaja për njohjen e vendimeve penale të huaj. Megjithatë, shpesh është vënë re në praktika që vetë personi dënuar, shteti shqiptar depoziton kërkesë për njohjen e vendimit penal të huaj. Pra, në rastin më i fundit që kam konstatuar është i para një viti kur shtetasi AH ka kërkuar që të njihen 2 vendime penale të huaja, njëri i gjykatës Bonoris me 2 vjet e 4 muaj burgim dhe 3000 euro gjop dhe një i gjykatës së Padovës me 1 vit e 8 muaj burgim dhe 400 euro gjop.
se na akuzojnë të huaj që ne I fshihemi drejtësisë, po ja qytetari ka kërkuar vetë që ta bëjë dënimin. Gjithsesi gjykata me mendimin e datës gjykata regjisore Tiranë e ka konsideruar kërkesën të papranueshme, duke thënë që nuk është subjekt që legjitimohet për njohjen e vendimit penal të huaj, por nuk është person I dënuar, por është vetëm Ministria e Drejtësisë, ajo që mund ta bëjë lëvizje këto kërkesa. Ky qendrim I gjykatës Tiranës është në përputhje edhe me vendimin unifikues numër 1 datë 30/2003, I cili që para 20 vjetës ka thënë që është në diskrecionin e plot të Ministrisë së Drejtësisë që të vendosë në lëvizje kërkesat e autoriteteve të huaja. Këto lloj kërkesash kanë qenë dhe trajtuar dhe në Gjykatën Evropiane e të Drejtave të Njerëzit, e cila ka thënë që personi I dënuar nuk ka të drejtë të kërkojë që ta vuajë dënimin në vendin e origjinës, vetëm në rast se kjo njihet shprehimisht në një marrëveshje ndërmjet shteteve apo në konventat e ratifikuara. Veprimet që bën gjykata gjatë procedurës së njohjes, pra veprimi kryesor është konvertimi I dënimit, ajo sipas praktikës unifikuese ajo konverton dënimin e caktuar në dënimin e huaj nga një nga dënimet parashikuar për një fakt në ligjin shqiptar. Gjykata duhet të përmbajtë konstatimeve për faktet kur ato shfaqen shprehimisht ose nuk kuptohen nga vendimi I dhënë. Gjykata është e detyruar të përmbahet cilësimin juridik që gjykata e huaj I ka bërë veprimtarisë kundërshtarisht me dënuarit, duke gjetur dispozitën korresponduese me legjislacionin shqiptar dhe jo të referohet në analizës veprimet konkrete të dënuarit. Pra, vendimi I njohjes sipas gjykatës së lartë ka një karakterin vendim deklarativ në kuptimin që shpreh nëse e njeh ose jo vendimin penal të gjykatës huaj. Në parim kur I lexon mund të duket si veprimtari e thjesht formale e gjykatës, pra vin kërkesa e prokurorit, shikon aktet, gjen dispozitën, cakton dënimin dhe shtetasi vazhdon, por ka dhe kjo vështirësinë e saj. Unë me zotin Binaj kam në gjykatën e apelitor kemi pasur një çështje me shumë debat dhe në fund gjykata e lartë ja dhënë drejt zotit Binaj mora vesh. Dhe në lidhje me atëherë kalojmë disa çështje të praktikës gjyqësore që ka të bëjnë me parashkrimin e dënimit. Ka qenë një nga rastet që është trajtuar në mënyra të ndryshme nga gjykata e lartë. Atëherë neni 54 I ligjit numër 10.193 vit 2009 për marrëdhëniet jurisdiksionale me jashtë në fushën penale. Gjithashtu dhe neni 6.1 Konvencionit Evropiane për vlefshmërinë e ndërkombëtare të shkrimeve penale thonë shprehimisht që ekzekutimi mund të refuzohet kur sanksioni është parashkruar sipas legjislacionit të shtetit të kërkuar. Shteti I kërkuar pra në këtë rast jemi ne, shteti kërkues është shteti I cili bën kërkesën. Përgjithsisht kjo dispozitë është zbatuar, në sjelljen e vendimit të 2014-s, e cila ka refuzuar kërkesën për njohje sepse ka thënë që sanksioni është parashkruar tashmë sipas legjislacionit të shtetit të kërkuar për njohjen e vendimit të huaj, ka qenë dispozita kalimi I palishëm I kufirit dhe masa e dënimit ka qenë më e vogël se 5 vjet dhe kërkesa për njohjen e vendimit të huaj ka ardhur pas 5 vjetësh dhe sipas ne 68.c ky vendim ekzekutimi I këtij vendimi është parashkruar. Megjithatë sjellim në mendje vendimin e fundit të gjykatës së lartë që ka trajtuar parashkrimin vendimet e parashkruara, vendimet huaja të parashkruara, është një vendim I vitit 2015. Atëherë pak historik, gjykata regjisore Fie në 2013 ka vendosur rrëzimin e kërkesës së prokurorisë për shkak të parashkrimit të ekzekutimit të dënimit, është një dënim I dhënë për 7 vjetësh nga gjykata italiane në vitin 1999 dhe kërkesa është paraqitur në gjykatën regjisore Fie në vitin 2013. Gjykata e Apelit Vlorë në vitin 2013 ka vendosur ndryshimin e vendimit numër 84, njohjen e vendimit penal dhe konvertimin e këtij dënimi nga 7 vjet burgim në 4 vjet burgim. Është bërë rekurs nga personi I dënuar dhe gjykata e lartë thotë që në bazë të nën 7A të Konvencionit Ndërkombëtare Evropiane, ekzekutimi ose zbatimi I vendimeve të huaja refuzohet kur parashkruhet sanksioni sipas ligjit të shtetit kërkues. Dhe dënimi I dhënë ndaj tij nuk është parashkruar. Në çështjen e objekt gjykimi kemi të bëjmë me një vendim gjyqësor të autoritetit të huaj, I cili njihet dhe vjet në ekzekutim në shtetin shqiptar në përputhje me procedurat e pranuara nga konventat përkatëse. Afati parashkrimit të ekzekutimit të dënimit nuk mund të llogaritet sipas nendi 68 të Kodit të Procedurës Penale, si ligj shtetit të ekzekutimit, por sipas legjislacionit të shtetit kërkues, ashtu si parashikohet në konventat referuar nga vetë gjykuari. Atëherë këtu dalin dy probleme. Gjykata e lartë
mendoj unë gabimisht ish referuar rreth par dispozita që ka referuar nuk e ka sjellë të plot, pasi vetë konventa që ish referuar në këtë rast nuk është konventa për transferimin e personave të dënuar, por është konventa për mbikëqyrjen e personave të dënuar me kusht dhe të dënuar me burgim, dhe vetë ajo konvent ka të njëjtin parashikim si konventa për transferimin e personave të dënuar dhe thotë që ekzekutimi do të refuzohet kur ekzekutimi i dënimit është parashkruar si pjesë legislacionit të shtetit kërkues dhe shtetit të kërkuar. Gjykata e lartë ka harruar të vendosë dhe shtetit të kërkuar dhe ka bërë një interpretim që afati i parashkrimit do të llogaritet sipas legislacionit italian në këtë rast. Dhe ka në fuqi dënimin 4 vjet të shtetarësit që nëse do të zbatuar korrektisht nuk do të kishte kryer. Një problematik tjetër që del në praktik në një vendime të huaja ka të bëjë me dispozitën që do të zbatohet. Pra, vetë gjykata e lartë ka thënë që gjykatat e faktit duhet të identifikojnë dispozitën shqiptare që i përket atyre thanë të faktit që ka vlerësuar gjykata italiane. Po ligji 7895, datë 27 i pari 1995, është Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë. Nga data e krijimit deri më sot ka ndryshuar 24 herë. Ka qenë objekt i shfuqizimit nga gjykata kushtetuese të 9 herë. Pra, në 27 vite jetë, Kodi Penal ka ndryshuar 32 herë. Dhe gjykatat janë çik në vështirësi, sidomos kur sepse do kemi parasysh që nëse studiojmë praktikën, vendimet e gjykatave të huaja nuk vinë asnjëherë me një herë sapo janë dhënë, por ato vinë vite më vonë. Dhe pyetja që është shtruar para gjykatave është kjo: kush është dispozita e zbatueshme? Pra, identifikojmë dispozitën lehtësisht. Atëherë, kush do të jetë dispozita e zbatueshme? Do të jetë dispozita në kohën kur është kryer vepra penale, apo ne do ta caktojmë dënimin sipas dispozitës në kohën që vjen kërkesa? Në vite, gjykata e lartë ka bërë qëndrimin që do të zbatohet dispozita në kohën kur është kryer vepra penale. Dhe sjellin vendime të 2012-s, të 2014-s, dhe një vendim i 2014-s që thotë që nuk mund të aplikojnë në gjykata dispozita e re pasi vinë në kundërshtim me nenin 3 të Kodit Penal për në ndrydhje me fuqinë përpavepruese të ligjit. Por në 2005 përsëri në vendimi i fundit që ka trajtuar nga gjykata e lartë, të paktën nga kërkimet e mia, në 2015 në gjykata e lartë nuk e ka marrë në konsiderat këtë, dhe ka të bëjë me veprën penale të nenit 124B, dhe këtu dalin dhe një problem tjetër që çfarë do ndodh dhe si do të veprojë gjykata e faktit, gjykata e shkallës parë, kur në kohën kur shteti shqiptar është dënuar në shtetin e huaj, vepra penale nuk ka qenë e parashikuar në Kodin Penal, por në kohën ku vjen kërkesa, kjo vepër penale është shtuar në Kodin Penal. Ato do njihet ky dënim apo do të zbatohet parimi që nuk ka dënim pa ligj pasi në kohën kur shkruaj vepra penale ai në shtetin shqiptar. Atëherë, rasti konkret ka të bëjë me veprën penale 124B të Kodit Penal, keqtrajtimit të miturve, pra është identifikuar rekrutimi në skllavëri i Kodit Penal italian me keqtrajtimin të miturve. Vepra ka ndodhur në vitin 1998, neni 124B është shtuar në Kodin Penal në janar të 2008-s, pra 10 vjet më vonë pas. Dhe gjykata e lartë ka thënë që e ka njohur vendimin e huaj, kanë konvertuar dënimin sepse thotë që gjykata që bën njohjen dhe konvertimin e masës së dënimit i referohet te stacioni penal që është në fuqi në momentin e paraqitjes kërkesës për njohje para gjykatës. Dhe neni 3 i Kodit Penal nuk ka lidhje, pasi në këtë rast nuk kemi të bëjmë me një gjykim në themel të çështjes. Në vlerësimin tim në këtë rast gjykata e lartë me këtë vendim i ka cënuar të drejtat e personit të dënuar e shtetësit shqiptar, pasi për këtë vendim, për këtë ngjarje të 98-s, nëse autoritetet e huaja do të kishin bërë diligjencë posaçme, do ta kishin sjellë shpejt, do ta kishin sjellë para 2008-s, njohja e këtij vendimi do të ishte refuzuar pasi shkel se një nga kriteret në 516 të Kodit Procedurës Penale për njohjen është që vepra penale të jetë parashikuar njëkohësisht si në legjislacioni shqiptar ashtu edhe në legjislacionin huaj. Pika e tretë që do të trajtoj është caktimi i dënimit. Edhe kjo në parim duket e thjeshtë, neni 516 thotë që
i kodit procedurës penale thotë që gjykata cakton dënimin që duhet të vuhet në shtetin shqiptar, ajo konverton dënimin në vendimin e huaj në një nga dënimet e parashikuar për të fakt në ligjin shqiptar. Ky dënim duhet i përgjigjet nga natyra e atij që është dhënë vendimin e huaj dhe masa e dënimit nuk mund të kalojë kufirin maksimal të parashikuar për të fakt ligjor. Atëre ajo që ka hasur debat dhe praktika të ndryshme është çfarë është natyra e dënimit. A do të themi që gjykata shqiptare është e detyruar që të caktojë dënimin me burg, dënim me burg, apo duhet të respektojë edhe po themi atë frymën e vendimit. Pra, nëse gjykata e huaj ka vendosur dënimin minimum sepse ka konstatuar disa rrethana lehtësuese, a duhet dhe gjykata shqiptare që kur të konvertojë dënimin ta caktojë në minimum ose afër minimumit dhe të njëjtë këto rrethana lehtësuese? Gjykata e lartë ka mbajtur qëndrimin që qëllimi i ligjvënësit nuk lidhet me caktimin numerik të njëjtët mas dënimi, po ky dënim është ai që duhet të përgjigjet nga natyra. Dhe në rasti konkret, gjykata e lartë ka thënë që i dënuar është dënuar me minimumin e parashikuar nga dispozita e shtetit kërkues, me 10 vjet burgim, dhe për ta arsye dënimi që i përshtatet nga natyra atij që është dhënë në vendimin e huaj është në minimumin e parashikuar nga dispozita përkatëse e legjislacionit italian. Janë këto rastet që duke pasur duke pasur të pranishëm dhe antar të kolegjit penal këtu, janë disa gjëra që mendoj që në fund të kësaj gjykata do të shfrytëzojë edhe fuqinë që ka dhënë ligji për të bërë njësimin e praktikës gjyqësore. Pra, pyetet për mendimin tim që në thelb ka nevojë për njësim në mënyrë që praktika e eci është që kush është dispozita e zbatueshme në caktimin e dënimit për vendime penale të huaja? Dispozita që ka qenë fuqinë në kohën e kryerjes së veprës penale apo dispozita që është në fuqinë në kohën e shqyrtimit të kërkesës? A gjen zbatim në rastin në një tre kodit penal rastet kur vepra penale në cilën është dhënë dënimi në kohën e kryerjes nuk ka qenë parashikuar si e tillë në kodin shqiptar, apo në zbatimin e dispozitës favorizuese kur ka ndryshime nga koha e kryer kur ajo vepër penale parashikohet në kodin penal shqiptar, por ka ndryshime dhe nuk janë dhënë akoma përgjigje dhe besoj se kolegji do ta. Dhe diçka tjetër, ky ishte në lidhje me drejtësinë penale veprim dhe kisha diçka tjetër për të thënë si deri pa kohë studenti, kandidat magjistrat, student shkollës magjistraturës në lidhje me përgatitjen dhe programin që duhet të ofrojë shkolla për në lidhje me për drejtësinë penale. Atëherë drejtësia penale ka qenë pjesë pothuajse plot e karrierës time, e kam filluar karrierën si oficer i policisë gjyqësore në prokurori dhe pastaj si avokat që jam marrë me çështje penale. Besoj, duke qenë dhe kam marrë shkollën e magistraturës tani, besoj se kam një farë kompetencë për të folur për të. Shkolla ka nevojë një reformim, besoj te programi i prokurorëve. Ka ardhur koha që prokurorët të kenë një trajtim të më vetësishëm nga gjyqtarët. Jo të shmangin domosdoshmërisht lëndët civile apo administrative, por të bëhen në formën e moduleve që u përshtaten dhe kanë të bëjnë drejt për drejt me punën e tyre. Pra po themi, njëna fokuset që kishte zysharta, po themi vitin e parë ishte dhuna në familje, si në pjesën civile të ligjit për mbrojtjen e dhunave në familje, ashtu edhe në pjesën penale. Pra ky ishte një modul më një anë, po themi për prokurorët e timi në një modul tjetër mund të ishte vepra penale të krimit ekonomik, sidomos mashtrimi, ajo pjesa e hollë e ndarjes së marrëdhënies kontraktore civile pra personi që nuk përmbush detyrimin, ai personi po them që është mashtrues në kuptim të ligjit, ai që kryen veprën penale. Sepse prokurorët sot që do se na pëlqen neve që jemi gjyqtar, prokurori është guri themeli i drejtësisë penale. Është ai që kontrollon policinë gjyqësore, është ai që përgatit dosjen për gjykim, në një prokuror i aftë, i saktë, i përgatitur e lehtëson dhe punën e gjyqtarit penal dhe e bën dhe procesin të eci shpejt, siç kemi mësuar dhe nga praktika italiane, ata kanë atë që quhet parimi i plotësisë së hetimeve penale dhe një nga ato efektet e parimit të plotësisë së hetimeve është që e vendos po themi të pandërën me shpatulla për muri të pranojë gjykimin e shkurtuar, pra të pranojë rritjet alternative të gjykimit. Dhe për këtë arsye mendoj që prokurorët ka ardhur koha që shkolla të japi një profil të më lehtësishëm. Ndërsa për pjesën e gjyqtarëve, kjo s'ka të bëjë shumë me shkolla, ka të bëjë me mënyrën se si është organizuar, se si është ndërtuar ligji. Mirë do të ishte që praktika e vitit të tretë
gjyqtarët ta kishin të qartë ku do emëroheshin, pra do ishin pasi me miratimin e hartës regjysore, nuk ka më gjykata të vogla. Në projektin e miratuar nga Këshilla Gjyqësor është parashikuar që do për çdo gjykatë civile, pra çdo gjykatë rreti do të ketë seksione të mëdhetësishme penale dhe civile. Pra praktikisht gjyqtarët duhet ta profilizojnë seksionin civil penal plus dhe gjykata administrative. Mirë do të ishte gjyqtarët ta kishin të qartë në vit të tretë që ku do të emëroheshin, të paktën në çfarë profili dhe praktika e vitit të tretë të ndiqej pranë atyre mentorëve që ushtronin gjykimin në ato seksione në cilën gjyqtarët do të emëroheshin pas një viti. Kjo ishte drejtësia penale në veprim nga Klarend dhe Miraj, i cili e filloi duke thënë që më falni për emocionet, por në fakt nuk u kuptuan fare emocionet. Juve sa po keni zbatuar edhe një nga këshillat që tha profesoresh Mariana, që duhet kurajo, duhet guxim dhe duhet profesionalizëm, sepse arritët që të debatonit me çështje konkrete të trajtuara nga një institucion shumë i lartë i drejtësisë, sikurse është gjykata e lartë. Ishte një temë konkrete, ishte një temë edhe teknike njëkohësisht, pati interpretime profesionale të dhëna nga ana juaj. Unë nuk do bëj gjykatësin për të thënë që kush e ka qëndrimin më të drejtë, por më interesoi shumë mënyra se si juve analizuat dhe ju komplimentoj shumë edhe për mendjen e hapur, duke i dhënë disa sugjerime të drejtë për drejta shkollës së magjistraturës, sepse vërtet ndryshimet që ndodhin në gjithë sistemin e drejtësisë, reforma, harta e re, diktojnë që dhe shkolla e magjistraturës ka përshtatjet e veta të arsyeshme me qëllim që gjeneratat të jenë të duhura. Ju garantoj që ne e kemi gjithmonë në qendër të vëmendjen konsultimin me magjistratët në detyrë, ata që e kanë ndjekur formimin fillestar në shkollën e magjistraturës, për të kuptuar se si të sapo emëruarit hasin vështirësi me qëllim që ne të përditësojmë programet që këto vështirësi të eliminohen. Detyrezat të tilla janë gjithmonë të mirëprigura sepse shkolla e magjistraturës është një institucion mendje hapur. Kështu që edhe një herë ju faleminderit, nëpërmjet jush falenderoj edhe të gjithë të diplomuarit e ditës së sotme, me në cilët pata kënaqësinë që të ndaj një përvojë edhe unë si të gjithë kolegët e tjerë 3 vjeçare. Ju uroj shëndet dhe suksese të gjithëve dhe qëndroni kështu të formuar mirë, të godimshëm me qëllim që drejtësia të bëhet realitet. Atëherë jemi në fund të këtij aktiviteti dhe kemi pak minuta kohë në dispozicion, nëse dikush nga ju ka ndonjë pyetje, koment apo diskutim për të pranishmit. Ju lutem kur të merrni mikrofonin edhe të prezantoheni, edhe kujt ja drejtoni pyetje. Edi Mulla, i drejtohem doktor Pratolas. Nëse është e mundur, pyetjen ta bëni në italisht se më vjen më mirë edhe nga ana gjyqësore. Doktor Pratolas. Excuse me? Do doja drejtoja një pyetje, doktor Pratolas. Për mua do të ishte më thjesht në italisht, se është një gjuhë që e njoh më mirë, nëse nuk është problem. Ok, allora una domanda al dottor Pratola, lei ha parlato intanto... Ju lutem, bëni pyetje në shqip sepse ka përkthim të drejtë për drejtë. Even in English, you spoke about the rule 41 bis, and I want to ask you that now in Italy, if now has the same peso as in 1992. If atëherë doja të bëja një pyetje zotit Pratola, në qoftë se ligji 41 bis në Italinë e sotshme ka akoma të njëjtin funksion që ka pasur në vitin 1992 dhe a mendon ai se në Italinë e sotme, pra në Italinë e vitit 2022, kemi një shkelje drejtave të njerëzit dhe a nuk është e shpejtë që implementimi i këtij ligji në legjislacionin shqiptar? Ju falenderoj për pyetjen, atëherë po ja kaloj fjalën zotit. Thank you for the question. Thank you also for the... It's not a strength to speak Italian for you, so I know that it was very easy. No, only to say that, yes, the 41 bis
we can say, was born in Italy just in that period, in the period after the mafia murders that were in 1992. So it started to be used in that period. Probably in that period was considered a defense of the also of the state because of the need of isolate the person arrested because they continue to take contact with the person outside through the pizzini. Probably you know better than me the situation. The application continue. The application continue also because the mafia, the criminality and the organized crime in Italy didn't stop working. And the fact that is less under the light, the reflector, it doesn't mean that it don't work. In Italy, we speak about a pax mafiosa just in the period where nothing happens. If nothing happens and there are not very, very, we can say, visible action of the mafia, especially in some region, it means that the organization works well. The problem of mafia are when they have problem in their organization, they explode in a certain way. So the 41 bis is used. Obviously, it was adapted after the jurisprudence of Court of Human Rights, because there were some decisions that limited the use of the institute. Some decisions that surprisingly were particularly in favor, especially where there were Provenzano, for example. I don't know, probably you know some jurisprudence of the Court of Human Rights. So we can say that we found the way to adapt the institute for the situations according the suggestion that we took by European Court of Human Rights. And on one side, we can say that also the judge of the Court of Human Rights probably cannot understand deeply what is the use of this institute. But on the other side, I have to say that I was really surprised in a positive way, because they accepted this violation of human rights because they were aware of the particular situation that is in Italy with this kind of organized crime. I'm not very updated on how it's used now. I know that there are, I think, around 70 times was applied in the Albanian by Albanian judicial order. But I can say that what we can do here is just to proceed according the decision of human rights used in Italian system, because it's the best way not to be criticized, because we have an experience. It's the only experience that is in Europe is the Italian one. So we decided to approve here, and let's take this, let's be very prudent looking at what happened in Italy, not to repeat the same mistakes. But it's used, we continue used in Italy this mean. Faleminderit shumë për pyetjen, edhe juve zoti Pratola për përgjigje. Nuk e di nëse ka pyetje të tjera. Nuk shikoj që ka pyetje të tjera. Mirë, në qoftë se më lejoni, I falenderoj edhe një herë panelistët për gjithë kontributin dhe ndërhyrjen e tyre. Ju falenderoj të gjithëve juve për vëmendjen dhe interesin që treguat. Falenderoj drejtorin e shkollës Magjistraturës për këtë aktivitet të shkëlqyer që ka organizuar, impresionues, që do mbetet për një kohë të gjatë në memorien tonë. Gjithë ekipin e shkollës Magjistraturës, gjithë të ftuarit që gjetën kohën për të qenë në një ditë kaq të bukur dhe ceremoniale me ne, dhe t'ju uroj të gjithëve shëndet e të mira. Falenderoj në mënyrë të veçantë stafin administrativ të shkollës së Magjistraturës dhe ata që e lehtësuan komunikimin nëpërmjet përkthimit dhe teknikën
fotografët që besoj kanë bërë një punë të shkëlqyer, duke kapur gjithë momentet interesante të aktivitetit dhe edhe një herë suksese, mos haroni Ulfianin, të jetosh me nder, të mos i bësh dëm tjetrit, se i cili të marrë nga ju atë që i takon. Kjo ju bën juve juristët e dur. Faleminderit dhe gjithë të mirat dhe miru takofshin.